nga Toshëria, ja te kemi rikthyer sërish me plot të qeshura, humor për familjen në shtëpinë tuaj. Siç e shihni, në Crown Team sonte ndodhet Deviz Xherau. Faleminderit Sara. Faleminderit ty. Është kënaqësi e veçantë për mua që sonte në hapjen e madhe të sezonit të 4 të Super Show të Toshëria, unë ndodhem këtu midis jush. Dhe shpresoj të kem këmbën e mbar, Sara. Patjetër që e ke këmbën e mbar dhe të falenderojmë shumë që u bëre pjesë. Faleminderit shumë. E Toshëris në puntatën e parë dhe ta mendosh që do jetë një listë gjatë artistësh që do të na shoqërojnë çdo puntatë të Toshëris dhe do të na nderojnë me prezencën e tyre në moderim. Po ti duhet di Sara që un kam marrë me disa kushte sot. Çfarë kushte është dhe dita parë o Deviz, të lutem. T'ja them? Po. Un do moderoj. Dhe Sara do këndoj. Jo. Jo, të lutem. Jo, një sekond. Unë dhe këndimi jemi shumë larg me njëri tjetrin. Nëse këndimi im është si moderimi yt, më vjen keq për ty. Unë mendoj që me atë që dëgjoj, Sara do bëhet këngëtare. Jemi dakord? Po. Po, jam këngëtare në dush, vetëm në dush, asgjë tjetër. Okej, okay, i tham të gjitha? I tham të gjitha, kemi shtuar dhe pak nga vetja, dhe tani është momenti editorialet. A, po, editoriali është një tem shumë e veçantë dhe dua që për të tem të bjerë këmbana fort. Dhe për të zbuluar se kush do të bje kësaj këmbane, ftojmë në skenë Ermir Hoxhaj. Një mbrëma publik i mrekullueshëm i Toshëria Show, si jeni? Fantastik, fantastik si gjithmonë. Këtë sezon kam kënaqësinë që ta nisë si person dhe jo si një personazh dhe mendoj që është një fillim i mirë. Dhe fillimi i mbar është gjysma e punës. Po gjysma tjetër cila është? Gjysma tjetër është vetë puna apo jo? Dhe pikërisht kjo do të jetë tema që do të trajtojmë sonte, sepse kemi shumë punë që na janë transformuar nga kohët e mëparshme edhe deri më sot. Le të shohim një herë se si ka qenë hierarkia e profesioneve, si perceptoheshin ato në kohën e shkuar dhe si perceptohen sot. Një listë regjia ju lutem. Regjia po flisja për profesionet, jo për pasionet. Lutem hiqe këtë. Jo pasione, profesione. Ja, këto janë profesione, këto janë profesioni, një Duart Rokitje. Një Duart Rokitje, shikoni. Shikoni se çfarë profesionesh të nderuara, çfarë privilegji dhe çfarë respekti gëzoni dikur në shoqëri, apo jo. Po le ti marrim me radhë, edhe të shohim se çfarë privilegji gëzojnë sot. Le ti provojmë një në rrethanat të ndryshme. Doktori. Doktori shpesh herë cilësohet si zhvatës, apo jo? Ha, mos... Ha? Po. Pra, kur është zhvatës, aji çfarë themi ne? Hyti poshtri, hyti maskaraj, hyti bafti laqe, lek të i laqeve të mija. Tani me të drejt, apo jo? Tani dhe kur është i ndershëm, si është opinioni publik? Ha, budala, i shkredi, ha? Zbën, nuk bën asë një lek. Tani ti është doktor, mos të bësh dhe lek me korupcion, aji qoftë, është idiot, teleshmën fare. Do më thënë, profesioni i doktorit në të dyja rastet është shumë i nevojshëm, por ama në dyja rastet respekti bie, opinionet publik. Shkrimtar. Imaginoni një shkrimtar në kohën e TikTokut, pup, si Perikliu, tamam, pup. Është vetëm... Vetëm një fjali është gjyna i shkreti, shkruan. Po që do që shkruan se as gruaja e ti si e lezon. Kalojmë të tjetra se shkrimtari bollë ka edhe kaq. Profesor, një Duart Rokitje për profesorët. Çfar profesioni fisnik? Ha, çfar profesioni fisnik? Një mbjellës i dijes, një rritës i së ardhmes dhe kultivues i një rroge qesharake. Ha? Imagjinoj dot dikur kur dikush bëhej profesor dhe shkon dhe ja foste e shoqërisë vetë këtë, hej, u bëra profesor! Dhe pritja ishte me admirim, profesor! Hajde pun, hajde, bravo, bravo! Kurse sot, hej, quna, jam bërë profesor! Profesor? Ike, budala, ike në emigrim se do vdesësh për bukë, o, budala, o, psikopat! Dhe sharje nga më të ndryshme, sepse je profesor. Me gjitha të një Duart Rokitje për profesorët.
Kalojmë tek inxhinierët. Absolutisht inxhinier. Artistin dua ta lëm për në fund, se ëmbëlsira lihet për në fund. Okay. Inxhinieri. Edhe inxhinieri absolutisht gëzonte një konsiderat të jashtëzakonshme në opinionin publik, sepse në atë kohë ndërtoheshin hidrocentrale, tece, metalurgjik, thaheshin këneta, unë tek një film e kam parë se ju e dini më mirë apo jo. Hapeshin toka të reja, pra inxhinieri ishte fantastik. Ndërsa sot që ne nuk provojmë asgjë, inxhinieri punon call center, do një gomar me shkollë dhe të punosh i shkredi, nuk ka ku e ushtron profesionin. Rall kush ndonjëri mund të bëj pallate, ha? Po edhe këtu duhet një master special në komunikimin me mafian, ha? Sepse komunikimi është art. Dhe këtu tani dalin tek artisti, një duart trokitje. Një duart trokitje për artistin, sepse kjo është ajo çfarë artistët e shkretë marrin dhe me çfarë ushqehen apo jo, ha? E imagjinoni do dikur si ishte, si ka qenë dikur. Artisti, aktori, regjizori, kantautori, këngëtari, kur e shikoje, thoshe, hape rrugë, se po vinë kërë artisti. Dhe admiroje me shikimi, imagjino ta prekja, apo të fliste, çfarë privilegji, kurse sot, hape rrugë, se po vinë kërë artisti, i shkreti gjuna, s'ka ngrën për abik tu, për në rëzohet tu, për në hildor. Hame se këta duar trokitje hangë këta shkretët. Mjepi që duar trokitje, mjepi. Ja. Kjo është ajo çfarë ka nevojë artisti. Mirë po koha evolon, edhe bashkë me këtë evolojnë edhe profesionet. Sot ka disa profesione të tjera që janë të spikatura me privilegje, edhe të paguara mirë. I shfaqim pak, ja, okay. Infermier në Gjermani, 2100 euro! Thoj me gjel, 700 milion euro! Bojaxhi në Itali, 3000 euro, rogë, shumë e mirë, mundja dalësh mirë në fund muajt. 4.000 euro në Alban, ku është në Zvicër, e, nëzitoni, të përfitoni nga oferta jonë. Hidrauliku, do qoftë hidrauliku, leku rjedh uj. Dhe mekanik në Shqipëri, lek pa e sapë, sepse ne me mërte nuk kemi lek, po makina për tregulluar kemi pa fund, aksidente pa fund aksidente, sepse nafta është lumë. Mirë po, këto nuk janë profesionet e vetme që gëzojnë një super privilegj. Nuk kemi ardhur ende tek AIKA. Jeni kurios ta dini kush është AIKA? AIKA e profesioneve më të paguara, më të privilegjuara, janë këto! Pastruese! Po se mos mendoni ndonjë pastruese kësu nga këto që jemi mësuar ne. Jo, është pastruese me... Dhe sa lekë se nuk i them as dot. Okay, kultivues në shtëpi bari, një shkallë më lartë. Ej! Trafikant droge, trafikant qënjesh njërzore, gjop vënës, dhe vrasës me pagesë. Kuj i fundit, dytë shtëna punë edhe 200.000 euro rogë. Dhe kjo është vetëm Chelsea i hapjes asaj derës së rrugës politike, sepse pastaj ta marim pushtetin, bëhen fantastikë, dhe të gjithë ua kanë frikën, sepse siç ka thënë edhe Machiavelli, është më e rëndësishme të të kenë frikën kur jenë pushtet, sesa të të duan. Po ne këtu në Shqipëri fatkeqësisht, ose fatmirësisht, i duam. I duam këta yje që po na ndriçojnë me zjarrin e tyre dhe po na e djegin të ardhmen tonë, ha? Po, na rrjebin lëkurën, përse gjalli na e rrjebin lëkurën. Po e di pse na e rrjebin lëkurën? Se i lejmë ne, po. Sepse ne jetojmë në një shoqëri të kapur me darë nga idiotët. Prandaj. Koha e maskarenjve. Sepse maskarenjt, për këtë ka një përgjigje Bukovski shumë të bukur. Jetojmë në një kohë ku inteligentët janë plot dyshime, ndërsa idiotët janë plot vetbesim. Mirë po, unë them, nga kjo skem, në djallë vaft vetbesimi i tyre. Ne nuk duhet të udhëhiqemi nga ata. Ne nuk duhet të udhëhiqemi nga ata. Ne nuk duhet t'i lejojmë ata. Dhe si bëhet kjo? E vetmja mënyrë që ne të çlirohemi është të mbrojmë të drejtën dhe e drejta do të na mbrojë ne. Faleminderit. Tani
Erdhi momenti që të flasim për dashurinë. Është një personazh këtu që është gjithkohës në kërkim të dashurisë. Po kush jemi ne të flasim për dashurinë në fund të fundit? Të shohim se cili do të jetë shpirti binjak i Amarildos. Antonella Berisha, Antonella Berisha. Që si e një akok në pise? Që si e një? Hello, sa më t'i se marë mami. He? Ja le rova une, u martova. U martova. He? Mami t'i ra tensioni, sa ja thash. Mua më ratë fix, sa e pash. E dhe filloj sa bubuzhella, e sa lek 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 që e këtu që... Qa t'ju lafose, luma i që se vdaloset. Do thoni ju... Do thoni ju me kam martua kjo, e gjë. E gjë. Jo me jensën dhe e kokë dyll. Jo me jensën e... Unë jensën si thash duar dhe i thash ti në rrugë të ndë, unë rrugë të ndë, i këna le rehatë. Po, kjo është... E shi shoqe Sarës. Aja erdi për Sarën lëmadhe, ja kur te ku shfaqa unë. Ja, e u erdi. Erdi më filloj prapë ju lek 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 u ma. Erdi. Prapë, prapë. Djali jam manë se mdel ti gjithmonë, ku është Sara, se s'po gjeja skund? E? Sara, ku është? Na hëngra, manë, t'lutëm se... Që si jeme, ajmë kjo. Mirë, mirë, faleminderit, ti si jeme. Më pëtë gjithë ditën se si jam, aman. Qa po kërkoj këtu? Do marrë shpësysh, Sarën po kërkoj. Qa po, lere me Sarën, aroje Sarën, tu arovshin të ligat. Aroje me Sarën, lere të martojt me pëmena ndi. Na lere një të martojmë. Ne, kush një ore, aman, se është turpë, dëgjoj kush që. Këqin, jeme e thash që. E, si. Në përgjësi, beqë ma isha, va. Aman, aman. Qa kërë, pëse ndirë si kletë? Po, të afrohëm, e pëse më rja është në arë, kajtë. Do që të afrohëm, mërë. E, po qa kërë, ha? Më tuaj. Unë e thashtë shumë për gjithësi, e të bish ma... Ne, të di. Ne, po është turë, por e turë. Qa kërë, ndirë si kletë? E, jam i qikësu se... Dë gjo, mami im... Mami? E. Si mami, re? Mami. Mami. Mami kujtë? Ka shumë qefë që më të martojnë. Po, më së pëtu se ke paket me vete aman qafsh. Mami, ne me e kam të dy. Jemi të dy kështu, dy në një. O, bo, ku më takojnë gjithë me mama, mua, së duke ti. Ta një ti. Kam fobi, kam fobi. Ja, shumë e mje, shumë e buko, shumë e ambël. Po. Po të beshe na i po shpijeti, pëse mu? E di si beshën po jo, unë bje vdes këtu. O, zaman. Vdes bje po dofë vend, po bere ti nëjë pushpje. Nuk i bëj, e ke jetën e qatë zdo vdesësht, nuk i bëj pundet. Qështë bëna si pushpje? Zbëj, zbëj, marë pastruse. I kam thojnë të gjatë, nuk duat të kri. Qështë bëshën, e pago me lekme? Me lek tua, ore, jemi të mirë. Po, me tuat. Se jam... Dhe jo vetëm pastruse, po gjitha. Se jem ka Sara i ka duart ma mbime. Po, do nuse ti ore. Jam e gjatë për të parë, jo për të rënë nga dritarja, se... Po jo, me thashe se mo lajë... Të dhimë se të mami. Me thashe se mo lajë na i gjamë, se e disi me edhe minë që i kohër, sa e si poja dy lartë, ma i kati tretë. Më falë, po... Se o bo bo mo bje. Po kjo, lullë është rritë e këtu qëke, aman, qapsh, si vishë shumë, si... Qaj? Ehe, qa... Ehe... Qa ke? Te lëleshtrima ka bjetë mami. Ma më përqen bananet, pa jo ma mori me lëleshtrita. Po qëto, kur përqen bananja, qëto nga unë, ure. Ma bleu mami, me qa ti bej unë? Po dhe roba ti blen mami, ure. Po që burri e ti? Ma bleu dhe brekët. Eva, aman, aman. Mjafton, mjafton, aman, t'lutem Sara, ku është se... Mi merë shumë forën veje. Jo, o zot... Mi espiranca, mi zemra... Aman, mjafton, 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 Sara, ku është? Po, lere me Sara, ne po lidhim jetën këtu, a thotë Sara. Lere me Sara, ne s'kemi folë akoma për kalamajtë. Unë doa 4, për shembol. Qa thuare? Ja, du quba, du quba. O, largë, futa... Qa thure? Mami do pesme, do tre quma dhe quba. Qa mami, ti bëj vetë, pus një pesë, që tu E me mirë, mirë, të ndinë nga fut 5 centimi. Po... Një këtë futja sarës 5 centimi. E pra, qarë. E me mame. Unë kam pëthen të i kjo, unë do më marrë më qafë mua, po t'i kotë. Bej gati kredin me, bej gati kredin se do t'a bej kabriolet, do t'a krasis. Mirë me, i kam në rupantë.
Nëse jeni në kërkim të një çifti që kohas mund t'i ndaj pavarësisht mosmarrveshjeve që lindin nga hiçi, mjafton të ndiqni çiftin e versionistëve të kosherës. Ata sot kanë një konflikt ku do bazohen vetëm tek fletoria e famshme e shqiptarëve, ku disa shënojnë shpenzimet, disa borxhet dhe disa qokat. Versionistët. Po, Teze, shumë mirë jemi, Teze, shumë mirë jemi. Do vim sot për vizitë, Teze, po. Me burrin, me burrin, me këdo vit tjetër, me burrin. Burri mirë është, mirë, mirë. Kush? Edhe Vjera mirë është, Teze, mirë, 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 Teze. E, që t'i bësh? Mirë, Teze, se flasim nga afër. Hajtë. Je gati? O, gati jam. Hajde ti, po që në humbet kohën kotani, hajde hikim. Dijo këtu, koha me mamin nuk është kur e humbur. Mirë, ka mundësi të hikim, hajde. A, dale, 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 prit një minut. Sa lek do t'i hedhësh Tezës ti për shpinë e re? Po, 50.000 lek do t'i hedhë. Mami nuk është dakord. O, punë e madhe forë se nuk është dakord, mami. Hajde hikim tani, 50.000 lek do t'i hedhë se është tut. Jo, dale, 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 prit një minut. Të kujtohet ty sa lek nga ka hedhur neve Tezja për shpinë e re këtu? Para 7 vjetësh kur hymë në këtë shpi. Para 7 vjetësh, po ku mbaj mend unë në para 7 vjetësh? Nuk e di fare, po nuk e mbaj mend ti, po e mbaj mend mami. Çfarë është kjo më? Urdhro, kjo që ta dish ti, po? Është fletoria e qokave. Ja, urdhro. Urdhro, 20 na ka hedhur dhe neve 20 do t'i hedhim as i kokër më shumë. Mos e diskuto, ma hiq këtë se do t'ta gris përpara fytyrës. Hajde tani t'ikim, 50.000 lek do t'i hedhim edhe pik. Hec. Jo, na, hajde këtu. Prit një minutë, prit duro. Po tek daja jo do shkojmë ne? Po do shkojmë, se mos shkojmë. Po dhe sa do t'i hedhim dajes për fejesën e djalit, ha? Po 100.000 lek do t'i hedhim fejesën. Po jo, në asnjë mënyrë të merr. Dikur, neve Daja na ka hedhur vetëm 40.000 lek. Edhe neve 40.000 lek do t'i hedhim kokër për kokër, as i lek më shumë. Tek fisi im e di unë se sa lek do t'i hedhim edhe pik, more vesh? Nuk e di ti, moj, namoj ti, nuk e di ti, po e di mami sa jo është më e rritur. Po ti, bebe, di ndo një gjëti, bebe? Ne, unë di që ti me logikën tënde, neve do t'na nxjerrësh me humbje. Po pse moj, unë do ta mbaj me lek fisin tënde, hajde do t'i hedhim njësoj çfarë është shkruar këtu, lekët cëng më cëng, as i kokër më shumë. Sa është shkruar këtu? I dashur burr, ka një logjik të thjesht në këtë hesap. Më përpara 50.000 lekshi, më përpara tani bie 100.000 lek, sepse është vështirësuar jeta, janë rritur çmimet. Edhe puna e madhe fort, po pse moj, unë do ta nxjerr fisin tënd nga kriza, ha? Je një kërnac. Je një kërnas që nuk i ke lënë gjë, asaj mamas tënde nuk e lë as 100.000 lek që të fitoje gjatë im, a i daja i më shumë, as 100.000 lek, sa na morë edhe mënd. Një tëmer i zi, është një tëmer. Unë nuk desha të ta përmëndja, po ti e kërkove vetë. Ha, qëfar? Dikur, kur vdiq mamaja e dajes tënde, mami im vajti dhe i hodhi 10.000 lek. Po mirë. Kur të vdesi mamaja jote, daja im do të hedh 20.000 lekë dhe do dilni me fitim. U të thaft, u të thaft, goja. Tu thaft, goja, tu thaft, më shtrige keqe. Po, si s'më dëgjo. Po, ku e... Po, ikmoj ti, ikmoj mos fol, se mami im e ka jetën për para. Shiko këtu. Shiko këtu, ma e pa të fletore? Do të ta gris, do të ta shtuka të... Nuk e qatë grisës ti se, dana, prit a them dhe këtë, prit. Mamaja ime këtë fletore, dhe kjo fletore është ta mam si shkrimet e shenjta, dhe ti nuk mund ta grisës dot. Më kupton, tani duhet ta puthësh, dhe mos më kato më puthe, edhe bëu pishman për atë që the. Puthe! Bot, fore, budalo që, hajdi ikim po tem kjo fletore do grisët, ma mama! E, si dhe fletore, na fliqe, e, se nuk i kemi më, nuk dizhe në do t'i marim, Besoj se të gjithë mbani mend TikTokset. Ajo që ju nuk dini është se njërës për tyre i doli fati. Imagjinoni pak trishtimin e tjetrës, komplet e vetmuar. Do të ndjekim tani se si i kalon ditët TikTokset ajon. Pase ku i dihet, me nisjen e kosherës, fati do i trokas sërish dhe një njohje re do të plotësoj figurën e dyshes më të dashur të publikut. TikTokset!
vdekje në dhije. Po që do ikje me Luanin dhe do më lije mua këtu, se kisha imaginuar fare. Po si të shetsohem, po t'jas nuk më lajmërove. Po të pak të thuaj Luanit të më marrë dhe mua. Zbëhet, a? Ua, po mirë, po zbëhet, zbëhet, mirë, po zbëhet, zbëhet, ua. Po si jam. Exageron, exageron. Ok, pafshim, pafshim, pafshim. Jari, jari, gjopra tani ta, çmimi nuk lëviz, ai që thash edhe e pik, ok? Edhe s'ke pundi të bësh pazar me mondin për mua. Hajde tani, çao, puçi, puçi, puçi. Hajde këtu ti, hajde këtu, puçi, puçi. Mama vet, ku t'ka mama vet, hajde, puçi, puçi. Ua, po pse po më ndjell qeni? Qa thutimi, unë po ndjell qenin tim, qa pune kam unë me qenin tatë. Hej, zoti madh, del për Terezin tatë e këto të prishin Terezin fare. Terezia është diçka që mund të të prishet nga momenti në moment. Sidomos kur ke të bësh me loj loj njerëzish. Hajde këtu. Like, seriously? Se është e këtë time. Qa duke mund të me? Kur vjen fjalla për shenin tim, bulevardin, unë bëhem e ftoht akull si një nënë ndjeshme, okej? Okej? Gjo këto, që pe gojën ti se po talëshoj këtë timin e t'ju shkala fi dyave në nebi. O, zosin... A, bravo, jepi mama, jepi, jepi mama, jepi. Gjithë këtë presion psikologjik dhe gjithë këto të lehurat e një pas njëshme, mua po më marrin frymën. A vashmi, a vashmi, a vashmi, do të rritë është fare nga të frymat të. Wow, ke, më ka në nga djal duka. Ej, gjok të ti, më shif mu ti. Ajde këtu, ajde këtu. Dibi, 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 daj, dibi, daj, dibi, daj, dibi, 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 daj, dibi. O ti, o ti, dibi, dibi. Hajde pra, hajde për balu, po ta mbajti. Ma mban, po nuk për bale. Ua, ua, po që shëke. Kape mama, kape, kape mama. Jo, mos në shoshëro me të panjohur, hajde këtu, hajde këtu. Kape mama, kape. Jo, për që punë këti me atë, po sa irë të kam porositur. Po mos ju folë qenëve të barë. Po që shëke lezeqë me ti, edhe kjorë. Qupi, qupi, me ta maca, qupi, qupi. Gëzohem shumë që u njohëm. Faleminderit për konsideratën, drit ta bëvzoti kudoj që të shkelësh. Miru pafshim, pafshim, pafshim. Prit noj, prit. Hajde këtu, hajde. Hajde mi këtu. Të paktën të kishim socializuar pak qendë, se ne u pa puna, jemi izoluar, vetëm në punë, vetëm në punë. Qa ti bësh, na mbeti koka si kal karoce, vetëm në punë. Vetëm në punë. Hajde, hajde. Mo, vetëm në punë, po të them. Ua. Lumë si ti që ke punë, po unë që jam duke kaluar çdo ditë fazat të ndryshme depresioni. O. Qa kemi, qa ke, hajde këtu, hajde. Qa kemi, qa ke, e gjatë po, e bukur po, me qem po, si pik pjëtje po, qa kemi? Se di, se di. Hajde këtu ke mama ti, hajde këtu ke mama. Kam një si munges motre. Jo, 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 këtu. Prise mu e gërsua hupi. Desh më hëngri. Qa kemi? Kam një si munges motre. Ez. E po ja, zoti nuk ta kon kot. Edhe punën ta gjen motra, edhe motur të bet motra. Ua, ezeza! Faleminderit, Bulevard, që insistove sot të dili me pa tjetër. Ham, ham. Po qëfar punë e do me gjeshmi... Zema. Ti do punosh në ajër, ke që në njerëja shtetit ti me. Ua, mos ma kujtoja shtetit se, më shbëra i terminali autobusve si shpje dymt. Po pse me, me autobus shko një shtetit ti me? Ua, po pse, ku është ja shtetit, ja Shkodra 2 ore gjysëm, Korça maksimumi 3 orë. Po jo mi jo, kam fjallin e ke qënë, o zoti ma, ca e lezeqë me që qënë. E kam fjallën, a ke shumë në njërë, ja shtetit, frumë, në Dubai, ke shumë në Dubai? Tani, në Dubai, tamam, tamam, jo, po, kam vizituar fshatrat rotull, si për shëmbull, Sarandën, Delvinën, Himara ishte shumë e bukur, që paroi, ua! Gjomotrën tu, gjomotrën tënde, ti motrën tënde të reti, se ti do jesh San Tirane, San Prishtine, transit në Stambol, direkt në Dubai, do të njohësh Dubai, si që kam shëtitur unë me qenin tim, cep, më cep, më cep, më cep, do punosh aty në Dubai. E zi,
vla, ç'a kam vla? Ua, po mua s'me punon as Google Maxi. Gjok tu, se ti sigurisht nuk më njef mua. Po sa t'kesh motrën tënë dhe ti që njef Maxe, Murate, Pegazuse. Nuk e nevoj fare për ato Maxe atë më vëtu ati. Hajde jo, tani. Jo, më duket larkë, zvi. Po zvi, po zvi. Po hajde pra se do pendohesh. Ua, po pendej sa për të gjallët është sikur, jo, zvi. Po hajde pra se do bësh super karrierë, po të them. Ua, lere karrierë madhe, po si, jo. Po hajde pra se njërë të vjen kjo ofertë. Ua, po si, guri rënd në vend të vend. O motër, o motra ime, o zemra ime, po nuk është puna vetëm të lekët, se lekët ati e ke këshu, puna është të prestigje. Ua, më duket se po thy. Po pra, dëgjo këtu, makina po. Ua. Po, hotele po. Ua. Pishina po. Ua. E që nuk ka ati, motra? Më falë, po spinash me bureka, do të kem. Et. O motra ime, o zemra ime. A e di qa i bon sheiku spinaci të? Ua! A e di qa i bon? Shkret të tirat me rëhër, fushat me spinaci, o sheiki bukur të lutem më kënaq. Bravo, o, ja! O zoti madh, kur të vjen fati në der, o zoti i hap ato dyert në momentet më të përshtatshme. Po si, o zoti madh, do më marrë nga këtu dhe do më çosh në një vend më të mirë. Jam ua! Miq. Më mbaj bulevard të lutem se ngjel. Si mbahet kjo mi? Si mbahet kjo mi? Ej, jo ashtu, jo ashtu bulevard. Mos mi hi bulevardit. Jo, a i nga të smoj par. Jo, a i nga të smoj par. A i nga të smoj par. A i nga të smoj par. Mi, gjo këtu, s'ka gjë, se këta qenër janë po dëgjo. Ky përkushtimi jot ndaj shkrejtë të tirave dhe shëikve dhe Dubajt më pëlqen shumë. Tani, shko që lodhu në shpi, se nesër direkt sa të shkojmë do fluturojmë, gjitha hale ti të regojmë dhe të rëfejmë atje, dhe do futim kokën direkt në punë, motra. Motra, a ka mundësi të afilojmë punën direkt sa të hipim avion? Ne. Më pëlqen shumë, e rëndësishme është sa të ngrihet avioni. Pasaj të tjera, super. Një sekundë, motra. O, jari, bëj dy bileta për në Dubaj, se nuk janë vetëm. Po. Dhe tani, radhën të vinë në skenë ka këngëtari imi preferuar, Deviz Gjerahu. Hajde, motra. Dipi, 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 daj, dipi, daj, dipi, daj, dipi, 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 daj, dipi, daj, dipi, daj, dipi, daj, dipi, daj, dipi, Yeah.
Faleminderit, faleminderit. Dashur miq, siç e shikni, unë këndoj, moderoj dhe recitoj. Për një film që ti nuk vë, Shqipëria ngelet pa PD. Por le të shohim konkretisht se çfarë po ndodh te Partia Demokratike. Le ta shohim. Të lutem, stua. Po të lutem, more, të lutem për të kam jetë, more, të kam shpirt. Jo, pra gazin, mos u lodh. Qafshen ke Lidin Luli firmos edhe 5 minuta ko kemi. 5 minuta ko dhe firma jote direkt të regjistrojmë për dënë. Të lutem. 5 minuta? Dhe ti mendon se mund të firmosen 4 faqe për 5 minuta? Jo. Jo, Margazi, jo, nuk mund të firmosen 4 faqe për 5 minuta, u dogjëm. E zeza unë si u transformove kështu. Edhe të thash mos u dorë hiq, të thash po ty nuk të mbushet koka. Ajo, të lutem, Gazi. Unë nuk jam dorë hequr, unë thjesht kam hequr dorë. Edhe për ta firmosur nuk e firmos. Po pse mor drit djeli, po pse mor lule djeli, po pse mor shpirt. Sepse nuk duaj që të firmos, thjesht pa marr asgjë, për herë të parë. As për mua nuk e bën? A, po jo, se nuk e bë për ty, mor Gazi, po kam frikë se po ta firmos, pa marr asgjë, kam frikë se do të na bëhet ves. Ua, po jo, mor shpirë, se këtë ratë të betojmë, për kokë të teze utës e kemi fitore të sigur, fitore, edhe të thellë. Fitore, kush fiton? Sa fitore? Rama, mor. Rama, mor, Rama thashu, Rama. Rama, mor, Luli, po që ne, Rama. A, mor Gazi, thash se ne. Po, jo, po, po, më ngrive gjakun, mor Gazi, thash se fitojmë ne. Jo, ik, nuk e firmos. Pse, mor Luli, po pse, mor, ka ndonjë arsye? Po sepse, ta thash, unë nuk mundem të firmos, nuk më bëndora, nuk e hedh dot firmën. Jam mësuar gjithmonë që të firmos vetëm kur më thot Saliu edhe Edi Rama. Vetëm atëre mund të firmos. Bile, e dua edhe me pak të bërtitur, Gazi, që ta arrit ta firmos dhe që të më punoj dora rehat. Për të bërtitur, më për të bërtitur të fusu një të grifshëzuar. Edhe direkt e firmos. Të lutem, kemi PD-n ton, të lutem. Po, mor Gazi, me atë të bërtiturën tënde? Jo, tani morën fund edhe me këtë të bërtiturën tënde, tani mbaroj gjithçka u vulos. Shko, merr atë, jo, mos u merr me mua. Merr atë dhe të shkoj dhe ta firmosi Enkeledi me për përpara. Ua, pa qike këto tani, Luli, të lutem. Po qëfar me ndonë, mor Gazi? Po qëfar prapa me ndonë, mor Gazi? Pë me pë për para, do të thot firm me prokur të autorizuar. Po e provuam, mor Luli, po e provuam, por nuk na i quajnë. Se në dokumenta thonë, ekziston akoma Lulzim Pasha dhe duhet a i. Ka të lutem, në të kam shpirë, të kam zemë. Ka po pse qesht tani? Ka din që përqeshur. Jo, kot, Gazi, thjesht më kujtua një barë sa ledo. A të lutem, o shpirt, a të lutem, se dhe pa ko kemi. Ja, shkoj, e zeza, shkoj ora 12 edhe 5 minuta ko kemi, të lutem firmose, të lutem. Qarë thua, mor Gazi? Po pse ti këto orën ti me shikon? Po kjo është 6 orë mbrapa, mor Gazi. Si 6 orë mbrapa, mor, po pse s'më temo, Luli? Po pse s'më temo e humo, mor Luli, po pse? A, s'ka më, tani u dojgjë të... Po jo, mor Luli, po pse, mor Luli, mu ta kishim regjistruar, mor Luli? Publicitet. Të lutem, po pse nuk po temo për para, mor, po pse nuk po temo për para? Dhe ja te ku rikthyem sërish pas publicitetit, juftoj që të qëndroni me ne, sepse sonte do të ketë shumë të papritura. Ju e dini që i preferuari im në koshere është ai, miku im më i mirë, Dhori. Unë me thënë të drejtën mezi kam pritur që të atakoj, sepse më ka marrë malli. Ftojmë në skenë Dhorin! Po, ku më vajtë në ato pinta, dhe si pa... Qupë, qaj bënsie, mos ke parë gjendë në një palpinca, se isha i shparë shkarkova në lavatri që e kam përshtypje ndo më keran këtu gjgundë. O, Dhori, për lëri më pincat, po si i njëherë? Kush e ti që ma di emrin mua me? Si më kush jam unë? Nuk më një? Fara, kush e ti që të njohun? Do me thënë, ti për pak kaq muaj më ke harruar, nuk më mban as më ndë emrin? Po në botë me. Nuk e besoj. Se beson? O, Dhori, po jam unë, besfrendi jotë. Po shiko si ma zemrën me të mikur, më bën nga këto zemrat mua bam me bën. Po që, po ku jeme që? Po, Dhori. Se, për një moment të mërzita, me ndodha që realisht më ke harruar. Po ku arro e shti ime, po ajde me këto, ajde. Por ime aty që vjunë, ose ajde, njap unë, njap tje kushtari i fari. Po, ajde. Po si jeme, Sara. Po si jeme, Sara. Të ta pun pak faqen?
Direkt. Si e? Qa ke bërë, mirë ke qënë? Mirë, si e ti? Po mirë. Qa ke vërë? I që ato pincat po kërkonja. Po qa pincash, ne kemi filluar kosherën dhe ime shumë të lumtur. Qar thua me? Po. Me thënë të drejtën. Nuk ma mërë të mendja në botë që do ishe ti këtu këtë sezon. Mendova se do të kishin eqër. Filoj. Se ti që vjetë si me aldhë në gojë ishe. Ta eqim sot, ta eqim nesë. Po ti... Po ti odhore dhe vjetë kishe shumë ankesa për këtë moderimin tim. Dhe këtë vit prap nuk më do si moderatore. Po jo, me Sara, po problemi e që unë ty të duam shumë se gjduhet, moj. Edhe halli e që më dhimsesh. Po pse të dhimsem? Qa ka të keshë këtu? Po do kisha patur shumë që... Nga që të kam si vlatë të vogën, Sara, do doja që të zinjë ndojnë pun shtetëti. Odhore, kjo është që si zjedhjesh. Mua moderime me pëlqen dhe jam shumë mirë këtu. Po pse mos jesh mirë ti, pse mos të pëlqej si kur kush e di qarë bënti. Ti unë që ande, thua do dalaju. Unë që ande, thua do dalaju. Tjetri, ndo njërë sën fare, se rian dhe mbra pa meresh me telefon në aronë, në të rezie këti. A, që ke shefti që të meresh me lafe dhe të ma ulesh punën mua. Hajde, rinjë njërë në pozicionin tim dhe e shojnë pastaj. Të ndrojemi, thua ti? Po, të ndrojemi. Po ti po punove një dit me përperë këtë të zegjumi që më nëndë e s'ka pëmetet të ngrejtë të nejsër me mëjtë. Po, pëse më ka që rëndësht të punosh me përperë, ka shumë lodhesh? Po, qërë thome, unë prandaj po, se nga që jam privat vetë, prandaj po të them që s'ka si punë e shtetit. E di si është punë e shtetit, Sara? Pa ka shumë. Filon, ja ta shpjegoju. Filon puna që në tëjtë. E di. Ti do vesh aty më nëndë, do pish një kafe dërmë Ti do t'ju thuash të dorish në Terezin tënë dhe do t'ju thuash nuk punon sistemi. Do vina ta më vonë do thonë, punon sistemi, punon një thua ti për ta shriku interneti. Pasaj do vini një tjetër më vonë do thotë, erdi interneti, erdi thua ti për u prish prap sistemi. Edhe këshu Sara, vete ora 12, një vakt dreke. Po ta shi ti ca buk do ashtë se ti s'punon me nafta, për sa shkëshu. E di o dhori, po si mund të dalë unë të ha buk, ndërkoj që njërzit më presin në radhë. Po ti nuk do kalosh mes për mes njerës dhe moj Sara. Po ku do kalosh? Po puna e shtetit këtë të mirë ka, e ka gjithmon nga një deritës nga mbra pa për të shdukur. Ta shqip se puna e shtetora, po se shkëshu. Do këthe e shti, do t'ju thuash u prish fotokopja. Po ti mos e vri mendin, ca do të shajnë, ca do të thresin, po ti mos e prish gjakun fare. Futu aty në dhome, futin noj loj me gjartë. Jo, jo, dhore, nuk e bëjt do të lëgjeje. Pse se bëndot? Po... Nuk ma lënë ndërgjegja. Me tregon ndërgjegje në mua kjo që ka bërë tatuaje. Po që lidhje ka tatuajet me ndërgjegje në më dhori? Qa fut kot na i herë? Ska në lidhje tatuajet me ndërgjegje? Jo. Sara, lafet e tej për ta e në fukara lek. Për qare kem baruar shkollën? Për drejtësi. Për drejtësi. Do me presësh vetëm një minut, i kri aty me Marianën. Sa të flasë që këta. Oferi me riri. Allo! Qarë bëna? Kam një qupë në i shoku tim duat ma si se më shnojnë për shteti. U bë, e sigurët se më së më del nga lafi. Ik, hajt, ik, hajt, ik, hajt! O dhori. Sara, u bë, nesër në tëjtë pa një qërek më ke posh palati, do vi unë të të marrë me përperë këtë do të shpjetë si se më është. Ku do punoj? Do filosh punë në roje në spitalë. O dhëri, po ku marrë vesh unë nga këtë punë? Po mirë, me qërë të themë, do të zvëndësosh maestro në opera dërsa në baroj Big Brother. Po i... Të shi... Sa mishë që paska, o dhëri, direkt më fundën... Po unë një obithën e shajtani. Jo, dhëri, falim dhe ojtë, unë jam shumë në regull me këtë punë që bëjtë, dhe gjojat e mira kam zidur vetë. Unë të falen dhe rojë, por nuk e pranoj do. Po dhe gjojë me mua, se do më baroj kosheria, të duhet një rogë bazë. Po të keti me punën time, unë jam regull, po të adhen dhe njerë, falim dhe ojtë, nuk e pranoj. Mos me i natos, kajtë po të cëtë! O dhëri! E ke ndarë me ndi që zdo futesh. Jo, nuk dua, falim dhe. Po do më ndirësh bësh me këtë mikun që i kërko vanderin. Por falim dhe ojtë, po nuk mundem, nuk e të bëjdot. Sa e urej mos mirë njoje. Po mos mirë njoje. Beu copë për këta njëri. Po jo, më dhëri, mos ta me për të kishtëm. Pa pun fare do të le, edhe që këtu do të eqëse, ti e di që unë me regjina ka mua betin dhaj, janë bajmen. Do me eqështi mua nga kosherja. Do të eqëme, e me unë. Provoj e njëherë. Eja ta shikojmë, do dalësh javës tjetër, apo s'do dalësh? Oke, e shore. Natën të me ju s'kem gjatë. Si që pamë, Dori ka ndryshuar shumë dhe uroj që dhe Lazina mos të ketë ndryshuar, sepse ka marrë vesh që është ngritur në detyrë. Ka filluar punë në një studio avokatie prestigjose. Ndjekim Lazinan! O, të pozjetë e! Po, unë jam avokatje tashi? Je asistent avokate. A,
Po, asistent avukatja ish me madhe, se prekurori apo me vogël? Me vogël, moj, me vogël. Po, gjyqtarja sa ka rrogën. Lazina, të keqen motra, do më lësh rehat sepse kam shumë punë. Mos më bëj pyetje palidhje. Po, s'kam motor, moj, t'kam gocalle. Lazina, të lutem shumë, duhet më ndihmosh t'i bëjmë dokumentat e Fatmirit gati, se nuk duhet ai të vi këtu dhe të na gjej. More vesh. Moj, Fatmiri ish ai që i ka vjedhur vllajt tokën? He. Po që Fatmir që nga i ziu, moj. Po, pse s'duhet na i gjej dokumentat këtu? Sepse unë i kam thënë ati që do i qoj dokumentat në gjykat, i kam kërku edhe lek, edhe asë ja kam qunë gjykat, dhe asë lekat si kam marë. Po kur do ja qosh, moj? No, kur t'kam ge. Ati është situata e dokumentave është kapull. Ma, ati 4-5 vjet do i duen t'i virada, po ha? Do e kam përshat telefon? Po, po. Alo? Qysh, a jam unë Studio Ligjore Peshorja? Jo, jo, unë jam Lazina dhe jam Demi. Uj, Peshorja jemi ne, Peshorja jemi. A, po, zotrim fales se e nga Trova. Bera shaka, bera shaka. Qysh, ke një halë për të zgjildhur? Unë s'pa zgjildhët halët e mija, Gjagji, të zgjildhë. Moj ti, jepi pak shpres, robit huj. Mirë, Gjagji. Jeta ishe bukur. Qysh? Po, vetëm të ne gjenë zgjidhje, sepse ne i bejmë që të gjitha. Qa bejmë konkretisht? Po, ku di unë se qa bejmë ne? Qa bejmë ne, moj? Ha, ofrojmë shpërblime ligjore. Shërbime ligjore për çështje civile dhe penaltie. Penale. Penale. Qysh? A, nuk po më gjonë mirë. A, beqë mos ke valë aty. Qa ofrojmë tjetër? A, ofrojmë edhe që më shfshati, po deshe. E si e lë babi im, sa shishe doti? Se më mbyllë mua në që moj? Më të shmendi, moj, po normal që ta mbyllë, se ti nuk ti të flasësh me klientin. Kape këtë? Dokumentin e Fatmirit, futetar ka shpejt. Po. Edhe duhet t'i sqarosh klientët, jo t'i nga të rosh më tepër. Morë vesh? Mirë, moj, mirë, se më të shmendë. Zonja avokate, më falni për vonesën, e? Fatmir! Po kishte trafik. O, pu! Fatmir! Si e, një mirë? Si e? Mirë. Mirë se erdhe. Nuk vonove fare dhe unë sa po erdha nga gjykata, ja, sa po erdha. Që thua, moj? Ti si që fare në gjykatë, sot. Ashtu? He, përshomë ajsi... Kame, qa ke që shef këshu? Se mban me anti që ne kemi qanë të dyja gjithë ditë në bashkë këtu? Po, përshomë ajtë Lazina shif punën të ndë! Po, puna ime qoj ishme që të cjarojnë klientin. Je i qartë tjere. Moj, përshomë! Fatmir, dëgjo, se e di shumir që ta një është data e pagesës, ha? Që që mi ke bërgati 3.000 euro? Po më po, gati e kam, i kam leket me vete, po... Shumir! Halë im kur të zgjidhet, kur të i marë prona, se unë du të qesë prona, se kam përqu gocën shkollë, kam për të pagu borgje. Po, pa tjetër! Në le neve ndorë të ti marëm të gjitha, 4-5 javë dhe ti marëm me këta. Po, ti the 4-5 vjetë, moj! 4-5 vjetë? Jo! Nga që në gjukat janë berë dosjet mullarë! Kur të marë shtokën ti, edhe ta shesësh, do që është mbesë në shkollë, jo gocën! Masina! Kur të mlesh 2 minuta vetë me klienti se pëshmene? Që është le vetë me burin e botës unë këtu, moj? Po në diri jo të ku vetë e pastaj? Po të ngërë dheri me që të ndërë! Kjo nuk kush mirë! Lëra atë po më sjaro pak që është e ime, ku është dosja? Në gjykatë! Moj, pa ju këtu në Tiranë ti thoni i gjykatë arkës? Qa arke fleta jo më? Ure, ha? Qa arke thote jo? Arkë? S'kemi arkë neve? Qysh nuk kemi arkë, moj? Po që poshtë avolinës, qa ish? Lazina! Ka me shef nga shtyta, po jo? Moj! Ja! Të të prashmë, të të tërë të... Po kjo, moj... O, Fatmir! Fatmir, të lutem! Fatmir, të lutem! Mos mu lutë mu fare, se e morave shumë mirë se si është puna. Ju papshë. Ha, moj! Ha! I shërbeva mirë klientit! Dua bonus të një unë. Lazina! Ti do një datë kësive, moj! A ti që na humbe 3.000 euro! 3.000 euro na humbe, po të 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 shkatëroj, të të nëzirë nga puna, të të nëzirë nga familia, moj shtrik! Fatmir! Qaj bërë, unë kësa jëre? Fatmir!
duhet të ketë shumë kujdes me deklarata që bën mbi emrat shqiptar, pasi ne jemi vendi çudirave. Nëse shkon kundra rrymës, arsyetimi yt është jo i shëndetshëm. Nuk më besoni? Ja tek i keni një rast konkret që do të ndjekim tani në skenë. Hey, po më lëshoni, mos më prekni! Mos më prekni! Se pra, mami! Mami, kërësa! Të huru pak! Më lëshoni, o qa po bësë? Të fishe se për të mirën të ndekemi! Të lutë, më lëshoni, do për skandal, do për skandal, më lëshoni, më lëshoni! Ore, pse po bëngë shuti? Edhe i të shmëndur edhe ke porti! A, po shua? Unë i të shmëndur, o pa, po shumë i të shmëndur, unë se jam i të shmëndur. Po ti i të shmëndur, po kush? Unë? O, zoti më... Të lutem, mos i fol djalit ashtu, se do rëshkas fare. Po, qa të rëshkas më shumë kë, më shumë se qka rëshkitur, ku të shkoj? Kë është grata zhërje. Unë grata zhë, o ba, o ba, janë Terezi, ti qa po thua, o ba? Po, unë se jam Terezi, apo ti se janë Terezi? A ka ndo një doktor të mra? O, doktor! Më fa, mami, po pëse po i thre doktorin? Për stomakun, shpirti mami. Jo, jo! Mos më dhe stomakun, jam shumë mirë. Nuk po e thras për stomakun, po e thras për trup, se kërë shkitur. Bëllar të treqkoje, bëllë se, e bërë djalin keq. O, doktor! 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 Ka doktor! Qarë bëri? A do të në lini rehat të shojnë Big Brotherin, apo jo? Doktor, të kërkojmë shumë ndjesë. Shumë ndjesë për ndërprerjen, po kemi një problem shumë të madh me djalin tonë. Si është puna? Aman, doktor, djalin është shumë keqë, të lutem ndimoja. Po se jam keqë, nuk kam keqë, më jam shumë mirë, në ba. Qfar ka djali? Shiko, se me vjen edhe zorë të athemë, në shkësi ma bëjnë duar, Ja duar të. Thuaja. Sa e në që fillon Big Brotheri, kë është pjen nga rëtë shërja. O, doktor! Djali jo nuk shikon Big Brother! E gjeta djenë në dhëmë duke lexuar kësul kuqa i që me të të këtë... Gjeni në vete? A jeni të sigur për këtë që thoni? Po... Po jo, doktor, nuk... Unë jam shumë mirë, doktor, që po thua, ba? Nuk e mirë, po them, të lutem në pejtër, man. Po... Aman... O zot i madhë, kjo është e të mërshme, Po doktor, unë jam shumë mirë, mos i gjok ta... Qarë të thash në shpi? Se dhe babin si doktore, ke të thash që është e të mërshme? Aman, po jam shumë mirë, o doktor, mos po më bërin do një kamerë të fshetë, se s'po e marve shumë të mundësi. I shkreti, pas ka edhe deluzione. Qa do me thëmë kjo, doktor? Kjo do të thotë që a i fillon jeton në një mënyrë imaginare. A i mendon se të tjerët po komplotojnë kundër ti. E ziza, djali, o i! Je fili fund, më zgjidhni, më zgjidhni! Të merë i zi, merë jani, edhe lidhja një gojën! Lidhja një gojën, lidhe grua! Lidhe grua! Jo, se ka zënë një! Doktor, që ta kuptosh diagnozën, e di kur i fillojnë këto krizat, sa herë që i kujtonë Big Brother! Big Brother! Big Brother! Big Brother! Po më falni! Luisi! Shko si ka për babi flokës i Luisi! A i ka patur të shpeshta këto kriza? Ore qizë, është sajrë, Big Brother! Big Brother! Po i ka mërë po i kse, pa e torturon në kesh, të lutem, ndimoja! Ashtu e meriton maskara, Big Brother! Qetësi! Luisi! Qetësi! Olta! Lërë më rëtë jatë, lërë! Maestroja! Jo, Anda! Qetësi! Kjara! O, sot, të të mbyllësh? Qetësi! Apo të të mbyllësh? Qetësi! Jo, po, Ermiona! Ermiona! Qetësi! Tani, djalosh, më digjo... Jo, na, më digjo me kujdes. Unë duhet që të ndjek të gjithë protokollin e vizitës, për në mënyrë të përpikt një për një, por më parë duhet që ti kaloj kriza. Jo, na, qetëso. Po ku i kalon kriza ti, Big Brother? Na, të lutem, mos se provoko. Djal, qetëso, në qofë se do që kjo vizit të shkoj ashtu si që duhet, edhe të mbaroj shpejt, unë duhet të të bëj disa pyetje super profesionale. Qetëso. Duket që ka ndërruar jashtë. Të lutem, mos e provoko, ja, qetëso, ri i qetë. O, doktor, po unë jam shumë mirë, nuk e kuptoj pëse... E, hajde se kështu thonë të gjithë të çmundurit. Ashtë.
O doktor, po mirë më, po ju si jeni ju? Shumë mirë jemi neve. Shumë mirë jemi ne. Shumë mirë, shumë mirë. Mirë më dhe unë mirë jam, se kuptoj. Hajde jepi, më bëj ato pyetjet ama. Ju lutem qetësi, përqendrohuni që ta ndihmojmë. Hajde. Pyetja e parë. Në cilin vend të Big Brotherit? Po. Urinoi maestroja. Na, jo me kopje, jo me kopje! Na falë! O, zoti madh, po, qa janë këto pyetje ordinere, o, doktor? Jo! Nuk e di, nuk e di! Dakor! Nuk e di! Pyetja numër 2! Ha! Cilit prej banorve, po? Ha? Ja futi me shpull kej vina! Nuk e di! Po si se... O, të merë! Me mua nuk e ke këta! Me mua nuk e ke ata! Qetësi, një minut, djalosh. Dhe tani pyetja më e rëndësishme. Kujdes. Me cilën nga banoret, Luisi po bën oce. Nuk e di dhe që duat atë di! Skandal! Ky njeri është tepër i rezikshëm. Ky duhet të marrë, sepse ky mund t'i infektoj të gjithë shoqërinë për jashta. Ky që nuk ndjek Big Brother. Merreni, futeni, shtrojni. Të dashur miq, e dini kush do ngjitet tani në skenë? Lili, një patriotja ime, një super grua, edhe si që do të fjalla, o korçare, o i qfare. Në fakt, ajo fletë pak si tepër, pa ajtë mos ka gajle, nuk ja vemre. Unë po largohem, se po më gjeti këtu, do më ngatrojmë në i korçare tjetër, dhe ajtë dëgjoj atë pasaj. Lili. Papuini me grapuini, të keqën sa më kishtë të varë mali. E që keni këto lesh me gra? E zejza, korba unë, po i keni pasur parukiret pa qef që jeni për këshume. E ma që ishte këshu si për ironi, që juve për parukeri, nga nuk vuani juve. Juve vuani qatë e cilësia pa këshu e përsa si plot, mbushur Tirana plot. Një lokal, një parukeri, një klub, edhe një dyqan veshje. Prap gjende, përsëritet, një dyqan veshje, një klub, një parukeri. Ca mandej, një parukeri, një klub, një dyqan veshje. Plot i keni me shumit. Pa aty në cilësia, pas thajnë. Po sigurisht. Që kursejni juve, i lani flokët me shampo tapetës, e pas thajnë unë ban kreja nga dyo. Se shpunë kjo e. Po të si, po marim parukirë ka 7 kredi e bajnë aty si hotel, si salon me 7 yje, e venë edhe klientin të urpërojt atje para dire së të gjamit ngetet si guak, që se nuk e di, ta shtyje derën apo ta të rejsh, pa mhan me kra, edhe mba një dorën pasaj në bojrat, në shampot, në këto, po nuk e di shumë. Ta si, do thoni jo e qëne, me lili e din këti që arbet në Tiranë. Po mirë me, nuk e kajnë marvesh akoma. E? Po si smerin një qik me lafe, me grasi smerin një qik me lafe. Unë e di që kam 2 muaj që jam bërë krye qyteta se dem baba dem. I shita të tëra, që kishte lili lë korë që me shtopi me kata ndi, ishita, një të varur edhe erda këtu. Edhe që të thoni juve, aqë lumëtur jam për këtë vendim që ka marë, sa malkoj vetën ditën atë për ditën që më randër me. Po bela e madhe me gra, bela e madhe. Që thoni ju, mora shtëpi në blokun, di nga unë me. Blokun kisha dëgjuar, në blok vajta. Po ja ashtu ta mam, po bloku ishte të qonje asmin me gra. Po lëre qeraja, po aty s'fliqe me qinqe, aty e fliqe me leona. E po thash, aty do i lem, aty do i nxjerim, kupton? Edhe vajti lili, që sa unë krysa ditën e pare, një të dalë aty në shkala, mora ato tapetat, ato rugickat, ato e gjerat, thash, ti shkund që ta kuptojnë këto sa një koqire është lili.
Me të kaluar fshinja e pare, i thejë mirë më njësi, i një mirë si kaloni qërë bëni nga shpia. Ajo më pak shu edhe, me ndër ju shma ashtu fare. E, po thash mos para gjiko, Lili. Mos para gjiko, thash të pale qale, ka DJ Zaku i djetë. E, po mirë, zbrita poshtë, thash do vete të marrë një bukë. Shiko iqë, kërko iqë, po vetëm dyqane, vetëm lokale, vetëm zyra. E, pyes një kalimtare atje, më fali, thejmë. Di që ku është të qani bukës të fura? U di unë tha unë si jetoj këtu. Po mirë, vajta pyeta një tjetër, një loj. E këshu vajti e trejta e katërta e pesta nuk e dinë. E po thashë, e po që shkjo punë? Po si nuk u gjendë një banori bloku që jeton në blok, që të di ku ka një dyqan të marim një bukës si njerëzit normal. Nise që thoni ju në basi ramë 3 kile, që bënim nga 20 kilometra të gjenim një dyqan për të blerë një ca domat ka një buka në indjath në infargjeja, morëm vendimin, thamë, do të androjmë shpinë. Po e ndruam, në këshiluan, thanë, ose shko në Don Bosco, ose shko në komuna Parisit, thanë, që aty mund të gjesh vetën ca më mirë ti unë me të menke, kupton? Po, me qënë se jam njeri që nuk vendos dot, një ta bërë këshu, shpina e mora në Don Bosco, dyqanin vajta e apa në komuna Parisit. Ditën e parë, këm robi. Të dytën, më keq akoma, po të tretën s'mbajta me. Thashun, moj Lili thash, mos të para gjykojnë këta ty, me demek nga që e ke bërë atë shkollën e parukerisë në Korçë. Unë më marshin të keqen, thashë. Një të vajtur, gjej parukeri, abderën edhe pyeti. Si e një gra, me sa e ke krejen ti? 10.000 leka, tha, u më mash të keqen, vajta në tjetra. Si e një me mirë, sa e ke krejen ti? 7.000 leka, tha, e ti, thash më mash të keqen, vete në tjetra. Si e një me sa e keni, tha, 10 të gjata, 7 të shkurtra. U përvesh Lili tënd, një të rendur me të katra, një të vajtur në dyqani vete dhe në gjitha një kartë. Kreja me 3.000 leka. Uët shvetet, kur të më mbushet saloni, e vinin gra, e silnin qupkat, e silnin edhe vjerat që s'duan t'i shikojnë me sy, e jo më t'i krejnë flokët, e më mbushë më ranë krat, thash Lili, thash unë, ky qen ka momentit tënë, tani thash kape momentin që do bësh pasanike. Po ikën klientët e të më mblidhen parukjeret e lagjes. Na ke prishur tregun, e shaje malko, e ku i kisha, e ku si kisha. Po nuk ju tregoj do të më shumë, se nga që jam natur që nuk mere me lafe. Edhe jam dhe inë që këshu si e ndrojtur, si naive, do të alek të më abet, po dijoni. Dijova një të re, unë tash i kryeministri kish vajtur me demek në Greqi. Edhe po këthente punëtorët nga tjeti, këthente prapë këtu në Shqipëri. Do zoti madhë, do zoti vete në Korçë të më këthejë mua, që vetë me këmbët e mija të vete unë. Të vete unë e të bje në gojë të Zoicës, të Vasilikës edhe të Sofkës, unë apë varin vetë, këshu futëm edhe aty nuk i ka. Po po më tha kryeministre? T'ju them drejt, e kam në qikë shumë e merak, e kam si delikat. Po më tha kryeministri nuk e bën lafin dysh, Lili. Se mos kujtoni që ju gëngjej, ma ja shikojni vetë që ka vajtur në Greqi, shikojni. Tope, tope, o papagallos. Lili, jepi durve, malaga, se është ekspozita më rëndësishme e globit kjo. Po nare, afendikoj. Ec pra, ta morim vesh greket se qa është arti i vërtet. E si janë këto greket, në si një të zoni gojës. E më dhe këne ka pun, po s'ka profesionista. E lere, të keshin motra. Vëtik, në punë, u lodhëm. S'ke e fajma, motra. Tu pu... Tirja, ti i pes? Ore, afendikoj, nuk e kuptove. Ajo tha kjo vdikëm tërë ditë në punë, në do liskit, jemi keq me rokamën. Nuk kuputu, mëre. Ore, kaj shumë e kanë shbirilu Shqipën, za... O flasin greket Shqipa, po mduket mumë. Shiko, afendikoj, unë jam greke nga këllësyra, kurse ajo është greke me 4 breza nga ura vajgurore. Me të anastës, ere! Emigrant, ere, emigrant! O qa doni këtu, jumë? Po këtheja unë i më në venin tuj, se këtu o bo keqme.
E, po këtu kur është keqe është mirë, kurse atje tek juve kur është mirë është keqe. E, ne na bën alergji e mira. Nuk ka pranon trupi, re. Mos dëgjoni portalet, se Shqipëria është bo, ja. Si këto pikturat e mia është bo. Panagia mu, po që ka bërë keqe, që ka bërë skandal fare. Efendi ko. Helare. Në vizitën e fundit, bere të pak të në arish kjellimin për të marrë kontributet e pensionit? Jo, për drejqin. Ate shkresën që kombo kërkesën, komboj pikturë, dhe është i robi krusë aty që është u zjatë dorën për nga qjeli, e disi ka dalmë, e papame, po të thëmë. Ore, afendikoj, të lutem se kam edhe një pjetje, po për ato pronat e çanve, keni bërë në një gjë? A i amendamenti çanve, komboj pikturë që është i poqë i mollë, e ne kaja dy krakë shumë si Shqiponja që i shkojnë nga mrapa, e njësi është për 300 mishin, po thëmë. E, lare, se s'po pjesim e ndatë detin, se din që e keni bërë kalan pikturë. Afendikoj, pa dashur të grenjizohem, të lutem, edhe një pjetje të fundit, shumë të rëndësishme, po ne, emigrantët të, qëfar u fituam nga kjo vizitë? Nere. Pebra, ekspozitën, publicitet. Hajtë, është i varë ati. Hajtë më këllëcyrës. Një nga tematikat që shoqëron njerëzimin është tradhtia. A falet ajo? Disa mendojnë po, disa mendojnë ndryshe. Por, le ta shohim tek emisioni Miri te Kosherja, Unë jam Femër. Jo unë, ore, emisioni. U jemi live, ja. Mirë mbrëma, ja, tek jemi ne femrat për femrat. Në emisionin Unë jam Femër, femra do të ngrihet në pjedestal dhe do të përfaqësohet nga ne të katërta si shembulli më i mirë i shoqërisë. Realisht, sinqerisht, realisht, jam shumë e lumtur që jam femër, realisht. Se ti je femër është bukur edhe çdo femër do ta gjej veten sinqerisht te emisioni Unë jam Femër. E po basta! Basta tani, se do flasim për një temë shumë të rëndësishme. Cila ishte tema? A duhet ta falim tradhtin? Tani, do më falni, do më lini të flas, do më lini radhë. Se, sinqerisht, ju a thyej mikrofonin kokës! Jo, jo, ka shumë të drejt, ka shumë të drejt, se në fakt ne folëm të gjitha, ju folët shumë njëherë, ratë të parë, dhe unë e mbaj mënë shumë mirë atë momentin që po mendoja, thash, kjo nuk ka folur fare, po e kësha ullur kokën këshu, se po shikoja këto këpucët e mija, dhe në një moment me erdi kështu si vegim, fap! Që kjo nuk ishte folur fare, dhe sa do t'i jepja unë fjallën kësaj për të folur, kjo këtu më shtyu këshu në shpatull mua dhe unë i ka këshu me ka dhike dhe shërash, po unë bajta këtu fort. Këtu nuk e toleroj, këtu nuk e toleroj. Sinqerisht, sinqerisht, realisht nuk të preka fare, sinqerisht. Ua, nuk të preka, thot. Po nuk të preka me sinqerisht. Të lutem shumë se janë edhe kamerat, regjia mund të na e siguroj këtë kamerat, se unë e mbaj mund eksakt edhe momentin. Kjo ishte këtu ku është, edhe ne ishim këtu ku jemi, dhe në një moment ra kështu si tension në studio, edhe a i kameramani aty po kruan të veshin, ndërsa kjo tjetëri këtu, sa po pio një glon kuj, kjo e pa momentin që nuk e kishte mundje në asë njëri, dhe fat më ardha mua, dhe unë nuk e toleroj këto, që një femër të vi edhe të më gjua një femër. Basta! Basta! Qa femra shenë ju? Turp t'ju vi! Turp t'ju vi! Se se zena fat, fyti na fat! Turp edhe ty, edhe ty! Turp! Qa femra shenë ju? Më falni. Më falni, ja? Na bët për cigare, na bët! Më falni, se unë duat të jem fair. A? Në regull, edhe për të qënë fair, nuk është fjalla femër, për është grua. Edhe po dalë direkt në temë. Nëse mua më tradhëtojnë, unë i qaj kafkën, me kecavit, një vushë kokës. Êshtë shumë e dhunshme. Kujtë moj? Kurrit! Jo, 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 jo. Po që femra, realisht. Po që femra është një moj? Basta! Titititititit, që femra është një? Jo, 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 realisht. Prende si feministe, që femra është një? Turp të vi. Kamu qi? Jo, jo. Kështë të drejta jonë. Realisht, realisht, realisht,
sincerisht është shumë e dhunshme. Unë i thash, unë i thash mos ta thoshte në emision, mua? I thash mos e thuaj, se dhe unë kam një karakter për të mbajtur jashtë këtij ekrani. Jo, jo, të lutem, realisht, sincerisht. Çfarë do bëhet timi? Çfarë do bëhet timi? Çfarë do bëhet? Unë aty, unë aty do t'i lija hapësirën e vet. Do kisha edhe un pak hapësirë, se un mbytëm, kem një nevojë për pak hapësirë dhe do ta lija që të rrithe. Lëre të rrjedh, të lutem. Lëre të rrjedh sinqerisht. Po ç'a të rrjedhi moj? Po ç'a të rrjedhi moj? Po tradhtia të rrithte. Lëre tani. Shikoni, mërshme. Shikoni. Sinqerisht. Unë personalisht nuk do ta lija që të rrithte. Jo, jo, duhet ta lësh të rrjedhë. Jo, nuk e lë. Po lëre të rrjedhë. Sepse unë jam një femër me karakter, edhe nuk në gjithë Tiranën po të pyesës kaq nuk ka dalë një fjalë për mua se unë jam zonë. E di të keqën e tim, e di të keqën e tim, e di të keqën e tim, e di të keqën e tim. Do të më trastoja i mua, për shumbull do vjaj dhe do thot, unë dua këtë vajzën tjetër. E zëm, tani, si ti them unë, mos ta dua? Jo, unë jam një femër që i mbështes femrat, kështu që unë do ta lija që ta dashuron të se kush jam unë. Kaf, kërë një kisha qërë! Kaf, kërë! E dhunshme, po po e dhunshme, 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 e dhunshme. Ti po e bën atë gjest, ti e bërë atë gjest, e bërë me dorë kështu na, e bërë? Kush më ka bërë? E të mëshme! E të mëshme! Sinqerisht! Të vi një femër! Të vi një femër tjetër, do me thënë, dhe ti drejtojt një femër me këtë gjestin kështu, produksioni duhet marri masë. Po një grua, një grua, që t'jemi fair, një grua, produksioni. Një grua tjetër unë këtë nuk e toleroj. Po qarë femër ashtë jeni ju, moj, se bën edhe si feministe, po vini edhe na shpikni këtu. Silea, shpirti mamit, të puq, I love you, baby. Qfar femra shenë ju, moj? Po qfar femra shenë ju, moj, që? A ka mundësi të dalim direkte në temë? Po, sinqerisht, po nuk e preka, nuk e preka, unë të thash. Nda që beso, nda që mos beso, sinqerisht, anë të lutem, lëri një gjëra të rjedhin vetë. Po cila ishte tema, cila ishte tema? A duhet ta falim tradhtim pra? Kaf, kërë një kisha qërë! Ba, si jam dhe bajtë të temë! Kaf, kërë një kisha qërë! Po, kërë një kërë! Kërë një kërë! Kërë një kërë! Kërë një kërë! Po të lutëm se jeni dhe është... Nëse dikush në Shqipëri thotë që mungojnë profesionistët, e ka shumë gabim. Unë njoj një super veterinere profesioniste, që ka plot punë edhe plot të lashe, të cilat sot ajo dojë dëshmoj vetë. Veterineria! Ne veterinerët e fshatit motre kemi punë shumë vështirë. Punë misionare kemi. Më thirrë njëri dje mua, më tha hajde vizito ciklopën. Sa vajta dhe lopa unë, rinjë telefoni e s'pushonte. I thash lopës unë dale qikdi motre se s'ke vetëm ti halë. Rinjë prap telefoni. Sho unë ishte Jani, një njërë nga fshatit tjeder. Hej, ani motra i thash unë. A man motra tha, hajde urgjent të spija se mikullia nga duart. Qëtëso motra i thash se, ne përna ikën jetë e s'po bëjmë këshu. Hajde urgjent të se s'po mbushet me frim kjo. Edhe ma mbylli telefonin. Duke i motre, situata dhisi ishte serioze. I thash lopës unë, motre, mos ngelli qefi ty pa, s'kemi që bëjmë, do vici këmë vanun. Hop bicikletën kra, edhe vrap motre. Shu e marë bicikletën unë kur kam urgjent se, është rruga me gropa. Kur bia dhe shi, lash, plash aty, bam, bum, nuk është gjëj mua bet. Kur vajta dhe shpje Janit, motre, isha bërë më kejse dhije Janit. Po mba e fryma, motre, nejse, e mblodha vete kështu, edhe hyra në borë. Jani shkret qau kërën pa. Jani, mos qaj, motre, i thash, se do shpëtojmë dhine. Do zoti, tha, kasollen, i thash, ku e ke kasollen? O po lere kasollen, tha, po urdhra hyrë brenda shpi. O, po, lërja detet me mua, i thash, po dhejnë ku e ke, të dhëmër pritjes, tha. Ta shimo tre, unë kisha gjuar matës i kafë shtëpijake, po dhej, e nejse, bam, bum, aty, hyj unë të dhëmër pritjes, sho unë, gru e Janit, ishte sverdur fare. Ore, Jani, i thash, dhejnë ku e ke, ja, tha, kjo. Ore, po kjo është gruaja, i thashon. E po grua si të mbëdhi, unë tha. Po nuk ka emër kjo, i thashon. Ka, më i ka, tha, i ka dhe Mitra. Po mirë, i thashon. Që këturp nuk e ti?
O më lere turbin motra sa, se po më vdes gruaja, e ka pickuar bleta, edhe i bërë aksion Helmi Bletës. O, motra i thash po, vjen keq, po s'kam qabaju motre. Ke, motre, ke tha, ke qabën. Na bëj këtë gjilperën, tha se e kemi gati ilaçin dhe më plasin dorë. O, motra i thash, unë jam për të bërë gjilpera dhive, jo dhe mitrës. E ti motre, di tha, po nuk kemi që bëjmë, tha se na la infermierja. Si u lare, thash, ka vdekur shkreta? Jo, tha, nuk ka vdekur, ka rilindur, tha, ka iku në Gjermani. Nuk kemi rrug tjetër, tha, jepi bëje. O, motra i thash, po, unë nuk jam infermiere. Po, nuk jam infermiere, tha, je i shkallë më lartë, je doktoresh. Po, i thash, po, motra jam doktoresha kafshuve. Po, ne qa jemi, tha? Ha? Qa jemi ne, tha? A ty, motre, ngella unë, sho unë, dhe mitra u zverë fare e shkreta. O, po, tha, tani doja përshë të drejtë gjilpere, tha, po, talëm të vdesi këtu. E, nejse, bam, bum, rakash, draka, aty me Janin, ja bërë gjilperën edhe shpëtova dhe mitrën. Ishte hera parë që shpoja një njeri. Nuk ishte asë një ndryshim nga kafsha. Nana, e mëri dashur për mua, më je e shtrejnë të dua. Nena, gjeja me shtrejnë për gjithë ne. Shumë e shtrejnë është dhe për farmacistin, sepse ajo ja gjenë pikat e dopta ati. Po, ndonjerë e bëndë dhe nervos. Atare leta shojmë farmacisti dhe nana. Në, no, si po ben me miri, me miri. Po si miri me birinenës, pa e di una ja miri atë. Mo, qatë dhe gjova, me të sikur do t'ja ullin pensionin dhe gjova. Me të rrete këtë jam? Me të rrete këtë jam. O, bo, bo, që me ben, o, bo, bo, po më se dinja. E, me... Po qik pa ta thënë që do në arritni. E, pa zhuta në, po... Me të rrete këtë jam. Në, no, me të rrete ka, me të gjova shumë mirë, plakave që kanë nga një që punon në farmaci, do t'ja ullin pensionin, thënë. Ta shi ti plakë je, unë në farmaci punoj, pe një shpje jemi, ty do t'ja ullin, në, no. E, që nga vajtë e mu bere doktor ti mua dë gjoftu, ata që me t'jizë mua pensionin, në puna tende e mbaqin frymin e i lavë që ju bevshin të tera, po ndesha të vinja dhe në posta, po ndesha të blinja nojnë gja për vete. Po që ka të primit? Eq na nana në varë, i ku truri, i ku truri. Ju bevshin e pinë që të tera të kujnja. Të pa qah me jetë mojë nënë, të shikoje të gjë... Nëna, hajde të ashe, jo me jo vete jamë këtu në dyqani, nuk e kam qupkën. E kam shpenon dhe nga e jema, kishin ca... Kishin ta se bepe, mduke se kishin atë dajon pa qef, ajo alloja ishte aperuar nga apandesiti. E po tërfiz me smundje, qërë ti bejon të shi? E, jo. Jo me jo, se do vi unë pas dite, do të të siel ato lecë ka të vërduar. Do të të siel unë me? Ajde të shi. Mirë, ikë të shi, nëna, se kam punë po të them. Mirë me nëna, mirë. E po të shi të thashë me që do të të siel unë. Ui! Ui në në minja, po ti nga me dole me? Po që do me ullin pensionin mua nga doli, maskara. Do të qëlla vos, me si do të ullin pensionin ty me qëlla? Moj, në në më bere lemsh më bere. Lemsh u befsh ti me gjitha to që me ben mua. Se... Po që ke ato video që me ben, no? Qar video me qëlla vos? Po ga jasen të teri me mua, o? Më në në. Nga e pe këtë video ti me? Na, hajde këtu. Hajde këtu shikoj na. Hapi sytë, tërcejnë e je, maskara. Qërë është gjome nëna? Videoja, ja ku jam unë aty që lafos budala leqe edhe ti që argalisej. Dole me, dole. Bo, po nga e pas ka parë këtë video mbra man. Nëna, dhe gjose... Nuk u ta kam berë me të ligëme, për zotin. E, pa, unë nuk u duroj do të këshu ja. Po si me nuk u duron e kam të vështirë. Po mi me në po, i ben e nësë këto maskara. Po u ben ata të talin me nënën të ndel. Po u ben ata të më shaj në mua. Nëna. Na, api, sytë, shiko qarë ledzojnë. E mi që mi qeshni, u ka malë këto. Nëna, dëgjo këtu, që të zohë njërë që të tëra regulojë.
për zotin e madh, ta thash edhe njëre. Nuk u ta kam berë me të ligë, po të zemë, për zotin, e bera vetëm që të gajase njërzi. O, bo, bo, që mi thoti, po ke gajase, o të teme, po të tati. Shiko që thonë. Qarë thonë me? Po ja, pisytë. Po mi me të tërë kanë folë shumë mirë, tu ja ti lezojnë, ja. O, bo, për shko sa bukur ka thënë ky. Aha, nena, gjigande fare ka thënë. E gjigande, ja. Ja, e je, që të vërtetë nga dhe, ja dhe ky tjeti që ka thënë. Doktor të të rojë nena me jetë gjatë. E, sikur jam e sa polindur, unë e me thotë... Me nëna... Doktore, lezo ato të tjerat, ato që në shajnë. Lezoje me të befti, dale, nena. Dale, dale. Bo, bo, thotë që njeri më budala se tjetëri, thonë. Nëna, jam budala unë me. Po një qikë. Se? Po ti shi vogëla shuke qenë. E mban mend që zinje gishtat me deri që mos vinje një shkollë. Po ti e mban mend që më shpinje një shkollë me gishtat të zende. E, mire, po, dëgjo mua këtu se të tërë. Mi pritë, po unë jam budalat që këmë e qupe në një. Po jo, me, ta më qupe, se më thotë qupe se marrë vejtë. Dëgjo këtu të asë, se këta ka në qëllim vetëm që ta diskreditojnë në familjen tonë. Rina, të e s'kanë qarë benë. Në merim me farmacisin e me nënë, thonë. Dëgjo, për zotin, nuk u ta kam ber me të keqë. Të terën ta kam ber për të qeshu. Për zotin. O, bo, bo, po unë se dinja. Po, për zotin, ti më ke qenë gjithë kohës shumë e respektuar për mua. Po, jam e mërzitur me birë me ty. E di, e di. Po, kush të mban me të ngrene me të piro? Lere, nëna, ti më ke mbajtur. Po, farmacinë, kush të mban me puno? Nëna, ti më ke mbajtur që kur kam apur bua të punën, ti më ke arru. Po, leshkat, kush ti kreqi në pikë të mingjezi to? Lere nana se ti më ke kumandarur të rjetë, për zotin. Po si, po unës nuk e prisna këta nga të rjetë. E, po, tashin, nana, tashin të gjohë mua, tashin, në azduri do të eqim, tashin në së pëjmë. Për njeri unë, kusurë, nana, për njeri unë janë të tëra. Me bidh një pëjtje, po ata ta Amerikës e kanë parot se i kam si me me Irak. Të video, po ku ka kellë që video atë shkojtë në Amerikë, jo për në Australi, tashin, qa da fosme? E, me birinë nëse duen leka. Të shkrejt atë leka. Duhen, duhen. Ja, të ku digjova që do më ullin e pensioni. Nëna, po nuk do t'a ullin me bera shaka unë për të qeshu njërzit e dhe ashu. Maskara e ndyrë. Bo, bo, bo. O, bo, bo, po ti e tërcejnë e jeti. Po, minë me t'a gjithashtë, t'ja idhe aty në Facebook edhe t'a shikoni të tërë. Ta idhë një aty. A man ka që është puna? Po ka që me aty në Facebook. E po unë nuk u duroj do të këshuja. A dhe nëna, shëndejnë të ashe edhe tëra regulojnë. Të tëra regulojnë, po digjokë. Ha? Më nëzore me në Facebook. Në Facebook me, jo Facebook. E po, Facebook nuk e thejmë do të unë, Facebook e thejmë. E mi, Facebook. Më nëzore me në Facebook, unë nuk të shkel me këtu, do i këti blej lachet në bëllyrja. Në, në, jo, jo, vetëm të mos më bej, të lutën, jo, vetëm të mos më bej, se nuk u të nëzirë me, lafë për doktori, nuk të nëzirë me, për zotin. Pasaj, edhe nga ato s'më kisi lëfare. Nga cila? Nga ato që fshi unë duart. Iqë s'më kisi, nga ato me pjepër. Bo, bo, më shojti nga lecka të lagur, are. Vjen këtu edhe do, në, në, po mi me do, me qëllit e shëme, me pjepër. Me pjepër, me imonik, më vje funizimi. Po jo, me imonik, vetë me pjepër. Me pjepër, i këta është do t'i selunë, të tëra, mire, hajde, i këta është. Ku do veshme? E po në shpio do vete si kur do mardhenë. Bo, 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 na, na. Në gjokë do. Se nëna është me dy të majta, ore. E di, me e di. Unë e di qka me qërë ti gjej dy këpusë të majta, ja. Dëgjo nënën. Ta shi, para që të iki, do ma këndosh sa të këngën që se që më bëhet mua e ti zgjendo të gjezvejnë. Ka këngë me? Ate që se që më bëhet mua e ti zgjendo të gjezvejnë. O, lere, ja se ta këndoj unë ta shi. Ike, ike, more dhe në, e kusht ma bëj moj mua, kafina, o kusht ma bëj moj mua, kafina. Ama! Të ishte ju të gjysh gjallë të të digjon të të binte njërë me tiga në kokë. Po që, po. A ju ishte bur, a ju këndon të, jo tinë. Me mire të ashtë, në, ikë të ashtë. Ikë, ikë. Po s'me ikë to. E po ikë me të ashtë dhe më shmanë. Qërë do për drejkë? Qërë do për drejke? Po që, po që, petanik me kem kapule,
Edhe noi pengjire të mga ojtër me nga prej mëllësire. Pengjire kam berë një që parë di, ajtë se e kja koma të nëzekë. E mirë, ikë. E, po, ti. Dale, dale të... Dale të po më pje telefoni. E, me zemë. A mame të kisha në enën këtu që se more me të shmendi. Ku jeme? Të kalen fëgoni në Pojanë. Po mirë me të në Shamo, lajte në Kembë, pasaj do vi unë të të marë, me taksi. Do dalim nga parku, se ka njërë edhe lodra të reja, të të shpja tyte. Hajde, hajde, se irdha! E me mire të ka njërë. Zysha, me profesionin e saj fisnik dhe me zilin maksimal për punën, meriton mirënjohje pa fund, si nga nëzënsit edhe nga shoqëria. Por a janë njerëzit mirënjohës? E nëse po, si servirët ko mirënjohje, le ta zbulojmë tek Zysha. Një qanë Versace, o Zyshën ty ta sola. Kale zëtë brezi soqëm, për 7 mars jep dhurata me firmat kushtushme, frikshme, se ka qeni kohë erët kohë ajon, kur për 7 mars se zbukuronim atë bufen, si asho kuror vare. Pa për zotin, me kera fila për fest. Ja, shëqër që ka evolu brezi sotëm. Se sot, brezi t'i jep mundësin që ta arrin notën që dëshyran. Jasi, erdi blerë ta një dit, edhe m'jep i kupon 50.000 lekësh për çku të salonim nonës vetë. Pa, e meritote blerë ta i pesë? A, e meritote, se ta shi borgje janë, këtu meren, këtu lahen. Nese blerë ta hapi lojen, pa, i s'vjen Ana. Ana, ta shi mami Anës, bote vetëllat mikro... Diçka, hapa sytë Zysha, thash. Qo kjo? E sa kushton kjo? 150 euro, tha. O, e pa Ana, ta shi, e meritote i shtatë? Pa për zotin e meritonte. Kurse kur vjen Berti, o zotë, më ka put një siklet të mëzë për atë zotë, babi Bertit, punon të okulist specialist. E shikon i Zyshën që ka hek Zysh gjithë lyket? Pa për zotin, edhe ky e meriton të 10. Shpirtim ka dhinë bëja dhash mos e të shishof si 20 vjecare. Një gjoni të shë, se mos me ndoni se Zysh e këshu është korruptume, ja për zotin. Se kjo është ofertë e Marsit. Gjithë Marsin e kam këtë ofertë. Se e li, pa për zotin, se e li se u vënohet edhe cave roga. Pa, pasaj, kthehet Zysha në origjinë. Ta ra Zysha 4-4. 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 7. 23, pjastin për 5. 4.6 mesatarja. Pa për zotin. Pa, kjo i 7-ës më shpëtën. A i 5-ës. Ja për zotin se mbje dhe mi 50.000 lekësh me boshën pime ke saloni, a i nuk shpëton. Një gjone tani, se edhe Zysha të shketa s'ka në që me botë. Tamam, tamam, unë jam tregu shumë me kujdeshme me nëzonsit e mi. I kam thonë, keqen Zysha, mas u shpenzoni. Gjeni në një këshu reliket vjetër brez pas brezit, tre breza, këshu që mund është ta rekonstruktosh se Zysha është qeflije, edhe silja një Zyshës. Jo, si të sa Zysha tjera, Zysha fizikës për shumë. Ajo, e ka London pak të vështirë, me thonë drejtën, e? Edhe shkreta kishtë ble shpinë, edhe kishtë thonë, nuk e mobiloj deri për 7 mars. E të nëzëfe ta është mësusja biologjisë. Edhe kjo të është se ka ble shpinë halas, është të pritë provimet e funit, edhe vitin tjetër e kompleto kjo. Se s'kemi që atë bëjmë në të shkreta kështu, i marim aty, i lim, Zyshat, një gjota një, unë po shkoj, se kam vërcun provim tomin. Këtë ashi nuk ka 4 se për më kruat edhe dora, 4 ka për të marë, për atë zotë se babi në ka doktorë si në të liqesh. Që të bëjmë, kërë unë damë, këto në aranë, publicitet!
Të dashur miq, janë me fat ato motra që kanë vëllezër. Sepse vllai për motrën është mbështetje, është dashuri, është respekt. Megjithatë, ka disa vëllezër që janë dhe problematik. Por gjaku nuk bëhet uj. Këtë e shohim pas pak te motër dhe vlla. Hey, hey, hey. Alo. Hey, atru. Po masë, nuk flas do tani se jam në një intervist pune. Po do bëj punë të dytë se aji i pa përgjej shmi jotë rria tja flegjum nuk e bëhu i në zjarë fare. Po vetëm jam vetëm, po fleaj, akoma. Hajde se flasim pastaj se nuk kam ko. Uapa, uapa, uapa njerë, moj uapa. Qa bën këtu të mërë? Ti more, qa bën këtu? Unë të lasë në gjumë, more. Qe e moj në gjumë, në nuk më shikon që unë grita me pijama të të ndje këty. Qa pijama shtu, aure, ti e i veshur? Po këshu fleun, he. A, zhullë si drekjit, zhullë si ngeletor jetën. Më thua njerë të pa njeri që erdhe këtu, apo jo? Jo, shpirti motrës nuk më pa njeri. Moj, po të them të pandu një mashkull apo jo, se të osha qafe. O, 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 kujdes, se gjeta një rrug që kalojnë vetëm fëmran. O, falem derit, ke shem laj, ty sa e mirë që je, o, zoto përëndi, falem derit që më gjellu të motrë të ndershme, të mrekullushme, falem derit shumë. Qa bun të ti, ke shem laj, qa bun të ti? Po kërkoj një rrug, do ndo një ti? Jo, rrug, shumë kam rrugën tënde, s'ka problem. Dembeli dreqit. Ha, moj, se ngele duke më thonë dembel, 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 dembel të rjetën, nuk më rzitre, moj. Po nuk du t'i zëmë të gjitha apurë dhe, nuk përën e tjere, të që një bimë 5.000 lekë që vlajtë të blenjë ujë se mbarova fare, mbarova fare, miku truri fare, duke të ndjekur ty nga mbrapa, më doli lapa, kash më doli. Harroja 5.000 lekëshin, pa më thuaj, si dreqin gjeta ore që jam këtu. Ha, si të gjeta unë, si të gjeta unë, të gjën frika, moj frika, e kënë gjuara të shprejnë frika arruan vreshtin edhe motrën. Ore, ja, unë e kam shpikrat. Lëri palavrat me mua, se nuk t'jap kokër leku, pa më thuaj si më gjete. Si të gjeta unë? Po unë jam ala me djali, moj. Do thua shtip se jam një ala me djali unë, se të kam bler një dhuratën të ja këtë qanë, kusht ta bleu ty për të të mars me lekte tua? Kusht ta bleu? Po të qa ka qanta? Ta bleu unë, tani qanta ka një qip brënda! Ja mund një gjerë njale, ore. Ti më ka bler qip mua? Po qip ose gjip së blej do të që hë përë, më vonë gjipi. O, në dyra që dreqit, o qelbësir, o paranojak më thënë, ndish më mua më lëre hatë po të temë, more vesh se se do të zhdukore, do të kërit. E, kujte, më godit mua me qanti moj, se fjën qipin. Për pura madhe, unë do të zhdukore, do të zhdukore. Ure qapun shumë se po vine dhe njerës, turpizoti, qapun shumë. Po vjen intervistu e si më zhduk tani po të temë, urgent më i gjoktu. Nuk iki unë, pa më në 5.000 election, like. Na, 300 mere dhe zhduku, ik po të temë, ik. Përshëndetje? Përshëndetje. Qa bërë e vlasie? Më falë, ti ke në i punktu? Në pun jam unë, unë jam pun, vazhdo një. Është një barbon rrugësh. E, qatë ti mu, qatë ti, qatë, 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 qatë. Mime, zoti barbon, të lutëm da një dilë për jashtë dhe mosyrë më pali. Si e ti e dashur? Mirë, falim derit. E, qatë ti ore, qatë ti, qatë, qatë. Uj, ti thua e dashur t'jore, gjatë gjirë! E, shpun ke ti qatë e murë mërë? I mërë vazhdo barbollikun të ndëndë, shpun ke ti? E, po ti shpun ke që i thua kësa e dashur, rë? Êshtë t'jesht një mënyrë të të thëni, për etik! Për etik, apo për erotik? Se për iku, trori me iku! Nuk e ti, nuk kam parë në njerë në i barbon ka ishtë që diqëm, po... Po nuk është vetëm barbon, kjo është dhe budala! Po shumë do i kish me të mirë ati, apo të thra sigurimin unë, ha? Sigurimin e keni për balë, se unë jam sigurimi asaj, gjatëgji. Qaj, një një gjëbashi, jo? Po, e kam vla, 300, vla. Vla më ka, gjatëgji. Mosë marzit. Falimderi. Tani, vazhdojmë intervistën? Po, pa tjetër, pa tjetër. Atër, neve kemi folur për sekretarem, ti e ke parë njoftimin, besoj e interesuar. Po, pa tjetër. Jo. Nuk jam unë interesuar. Fare, jo, fare, shvet, fare. Shumë, që e ke ti mërë? Kam parë një film unë me një shefe dhe sekretare që... Perëndim, më vjen të vrasë vetëm, me një vetëm të premendoj, ore vla! O, zotë, për që më trajime, më spunoj sekretare! O, idiot, bol, mbyll e gojën, po të them! Më jep mërë, qënë më këthe 5.000 lekëshin se do të zhduk ta një më përë. 5.000 lekëshin është dita punës, mërë, dhe ja dashke 5.000 lekëshin. Më jep lekët këtu, thashore. Jo, nuk jep, ti njerë ke përgabimin kryesor, që ke da nga shpia, sa erë të kam thëmë o zërë zga shtupia. Sa erë të kam thëmë o fluash me nervat e mija, bërë. Marë, më jep lekët, pa, më jep lekët urgjënë të zhduka. Më jep lekët, ore, këtu.
Devis, më thuaj pak si po të duket moderine, e sidomos krameja. Sara, nuk e kisha menduar që unë që nga mi lindur për të punë. Më bëhet qefi, dhe sa e sa artistë të tjerë do të habiten me talentin e tyre në moderim për gjatë të sezonet të Kosherës. Po, ashtu si të ftuarit e parodistit që do na çuditë me talentin e tyre. Në fakt, parodisti sot ka një gëzim të madh sepse ka ardhur Halla. Dhe le të presim parodistin me ftuarin e tij Majën bashkë me bendin e saj, Loren Çunaj, Klodian Skënderaj dhe Ermi Prengaj. I ndjekim. Mirë se më erdhët, mirë se më erdhët, moj hall. Faleminderit që erdhe, kam një super lajm të mirë për të dhënë. Nisë të gjeta tu bëfsha, qa lajm i ketë? Lajm shumë të mirë. Kataloga, Italia, ajo dreqi, Amerikania. Hajde u dhe mbarë dhe ti. Ua, po jo, moj hall, pse ti jam mërzitur në tyja? Po jo, tu bëfsha kote, tash për mua, për qysh mi jam mërzitur. Ty t'ka halla yll t'kam. E di, e di vdes për mua, e di. Mbaroj, po do më thuash mua ti, pa thua, cili ishte lajmi mirë që patë ti? Mos do më japësh gjë ti mua të pjesën tënde të tokave të gjysh. Të keqe në Flori, e ti në kalat shnip që ka, o të keqe në Pasha. A ty mba, o po harroj e dja të pjesë, po kam një lajmë super të mirë, thash se do bëjmë e djalë. Ua, do bëjmë e djalë, o të bëjmë të halla, o të bëjmë të halla, o të bëjmë të halla, e di qa do jabë memrim. Ha. Bujar, si stërgjyshi. Bujar, jari shkurë? Që kur të rritë e ti thonë, po, jari, po? Po, jo, moj hatë, po, një më në në vrashti nuk të pëlqen jari. Po, jo, moj hatë, që këta jemë? Po, do i temi, me që së pëlqen jari, do i temi qani, si burim. Qani? Që lidhe ka djali i me burim të të bëj hatë? Mire ke, dale, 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 dale. E gjeta! Eja, eja, o florim, o të lukë të pushka mora ma. A ti sje në tere si zduas Petri e Asjani Kyri dy mje njës e treshi Tina e qenë ta e mbraleshi Më të gjoni pëshetan Po i këpër sotin se lenam Emri ndoja dhe ndonë zun E vorja vur të përsh vetë shumë Zemre halës mos në lë Për të asyno në më i ben Nuk të flasë më në jet E doja A ju shë në gjenë këta emrat kohës në ollit, në gjenë emrë modern, më të tesim. Emrë modern të ti? Po modern, more, modern të gjejun. Modern të gjejun, modern të gjejun, në që në më ndimoni një qikë. Si Devis, më si Devis Gjerau? Devis Gjerau, Devisit ja kanë dhënë para 50 vitesh, moj halo, unë do në një emër të ri, moj halo, akoma ti. E mërë, e mërë, e dy e pata dhe unë për emër të ri, një emër të ri, një emër ati, një emër artisti. Atë të keshë. E ti si dhe vësh emër Noizi. Jo, po stresi, po që është kjo, moj halo, që është kjo, moj halo. Halo për modernet maja, por me ty më ka gjithë velaja. Më ka gjithë, o më ka gjithë, po i këni se do javë dhe. Hatë një mosh, halë mos një mosh, e po halë kur mos shosh. Mos më folë, më mos më i gafë, o vetë të ndën dhe mash në qafë. E halë me ty, e gjithë me ty, bërë një lavë, gojës të shetë në sy. Mos më shaj se e di vetë, nga ti kam gjarë, që jam po më shkretë. Jeti më kokë shkretë, se ke njërë halës vetë Ti e kokë potë si unë, e kokë shkretë si unë Mërë e në artë me jetë a i qënë O bufë me këmë me dole, me mbarësi E me gjithat mira të zote përëndi Po është halë shumë me lumë Për të gjithë dhe tani Halë do këndoj gjithë halëve Hoppa!
Të dashur miq, një prindërim i mirë konsiston te mbrojtja e fëmijës nga çdo e keqe. Por ka prindër që këtë mbrojtje e keq kuptojnë. Le ta shohim konkretisht te emisioni Miri, te edukojmë prindrit. Nuk të shëmbuj negativ, nuk të ko imorale dhe as pak normale. Jemi të lumtur që ristartojmë për sëri me emisionin Te edukojmë prindrit. Më fal. Duhet a kështë vënd titullin sot Te edukojmë mësuesit. Por ne nuk e ndrojmë titullin e emisionit si pas dëshirës të tëftuarve. Të lutem më lejo. Nuk lejoj fare, sepse kjo zonja këtu më ka dhunuar djalin. Ju lutem, ruani qetësinë. Po çepemi se do të thyej mes këtu, o budallat, jo, zonj, ju lutem. Në emisionin tim nuk lejohet as fyerjet, as sharjet dhe as dhuna. Ça thutimi? Po kjo zysha këtu që më ka dhunuar djalin psikologjikisht qelpsir. Ua, si ta ka dhunuar? Si ma ka dhunuar? Mi ka thënë në mes të klasës djalit, nuk e ke mësuar mësimin ti. Po nuk e kishte mësuar mësimin, moj gjatë. Po punë e madhe, mi se nuk e kishte mësuar mësimin. Ma ke turpuar djali në mes të klasës. Zonjë. Disa nxënësve, kur nuk e kanë mësuar mësimin, i kam thënë gjithmonë, nuk e ke mësuar gjani mësuesës, asnjë prind nuk më ka bërë kështu si kjo. E po nuk jam unë si prindrit e tjerë. Ua, pse çfarë ke ti ndryshe nga prindrit e tjerë? Kam lekë, dashur. Kam edhe një burrë madje që të thyë në mes. Po nuk ka ardhur këtu, se po të kishte ardhur, ai ta shikoni ti. Po mirë me grua sille burrin, kujton se kemi frikë nga burri. Nuk e sjell dot e dashur, sepse e ka me arrest shtëpie. Po çfarë ka bër burri, ha? I ka quajtur me kok një mësuesi, sepse i ka thënë djalit rri urt. Ua, kulme, ja çau ballin dysh. Edhe mira bër, ha? Ua, kjo është të mërshme. Nuk thot kot një mësuese, nxënës rri urtë të lutem, nuk thot kot. Po kot mi i tha kot për hiç gjë, sepse i preu djali gërshetin shoqes në mes klasës. Kjo është të mërshme. Po pra po e të mërshme. Po i thuet djalit për kaq rri urtë, po nuk e kuptoj mi zonjë, nga ardhë fëmija duke qarë në shpimi. Po shoqes që i preu gërshetin? Po punë e madhe me për një gërshet, po flok janë me zonja do rritem prapë. Ju lutem. Në këtë mënyrë ju e lastoni fëmijën dhe ati i formoni një karakter shumë të keq. Ju lutem, nuk e ndihmoni djalin tuaj. O, zhapike, çepe gojën po them, ha? Sepse ju mësuesit doni dorë të lirë ta i rrihni fëmijën. Në asnjë mënyrë. Ne nuk duam të rrahim as edhe një nxënës. Neve duam që vetëm t'ju mësojmë atyre më gjan, që mos të dhunojnë, të mos shajnë shokën. Por kjo gjë arrihet vetëm duke punuar me prindrin. Me këta prindër punohet, me këta fal. Po që të lutem, më lërë të mbaroj, të lutem. Na ndihmoni që ti bëjmë ta fëmi me karakter më të mirë, ju lutem. O, që po kërkon ti? Më kërkon që unë të ratë djalin tim, sepse ka rrahur shokët e klasës, apo se nuk ka mësuar. Po kjo është kulmi, mojzojnë, ti nuk jenë të rezi e dashur. Mojzojnë, më duket se nuk jeni ju në të rezi, sepse mësuesja nuk tha që ta rrahësh djalin. Falim deri. Ajo tha vetëm që të mos e mbështesësh kura i ka faj, ka që Jo, të lutem tani, po kjo... Kjo do që t'i rrahin kalamajnë edhe të ushtrojnë sistematikisht dhunë dhe ma ka djalin me sytë keqë. Nuk e kam me sytë keqë, nuk e kam. Po pse i vore 4 mi e dashur, pse? Po nuk ishte mësuar as gjë në minimale të librit, qëfar t'i bëjo? O, zusha, mund në thuash pak qëfar ishte kjo gjëja kaq minimale që a i nuk e dinte? Moj Gjan, unë ne pyeta për herojnë komptar. I thash, Gjani mësueses, si e ka emrin të gjatë? Skënderbeu, si e ka? Dhe i më tha, zysh e di shumë mirë, Edi Rama e ka. Ua! Pa mirë, mirë. Pa pse nuk i dhe pak ko djalit me ndohet ti? I dha shko gjithë orën e prita dhe prap nuk më kthente përgjigje tjetër. Vetëm Edi Rama, thoshte heroi komtar. Jo, unë një gjë nuk kuptoj se në regull që nuk e kishtë mësuar mësimin, dakord, se fëmijët në njerë dhe nuk mësoj, po në shtëpi si nuk e ka dëgjuar një gjë kaq elementare. Po ja kam thënë, mi e dashur, 100 herë ja kam thënë, emri i vërtet i Skënderbeut është Gjergje Leza Lia. Po nuk e thith, mi nuk e thith. Kanë gjarë nga fisi burrit për mësime, kam që bërë. Me sigurin. Jo, sepse ju e quani vete në regull, me këtë përgjigje. Më i shapë përgjigje. Ajde, të me mësime bashkë, ajde, ajde, ta përgjigje dhe njerë. Ajde, të përgjigje, ajde, të përgjigje. Ju lutem, fikeni mikrofonat, ju lutem.
Prinder të dashur, e dim shumë mirë që i doni shumë fëmijët tuaj, por dashuria duhet ketë edhe drejtësin brënda, sepse një dashuri pa drejtësi do të kthehet vetëm në një pasion shkatrimtar. E mbyllim këtu emisionin për sonte. Ritakohemi javë tjetër. Zonja ju lutem. Më falj pak të tregulloj pak mikrofon, se më duke ke probleme. Ja, një sekund. Po, jo, okej. Një sekund, pas ke shumë probleme këtu me këte, ja të tregulloj. Pita drejtoj pak unë këtu, edhe këte këtu. Po, ati pas ke probleme... Se po, lecoj disa lajme sa të dalë në skenë, këtë shumë. Po, pas ke probleme edhe me mbëthejtë s'ken e kësati, dhe qatë be, unë të shiju, lëvis, lëvis, të lëvis, anë, be, s'ken e kësati. A mama, ti apo nuk ishe? Qa lajme shikojun? Shumë në regull janë tëra gjera, tja ta vendosa dhe këta. Qa kishe ti tashi? Po si mo jemi në regull, ke parë korupcionet ti apo jo? Sa gjokë tu tashi, përveç mikrofonit tëra gjera tu në regull janë të thashe. Se ti leto ato lajme të pëdesti që shpivin ata edhe pëdeja, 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 këta, e thonë ka problem. Ko i kejto problem? Ka nga i për këto problemit? Po jam i lecova këtu, në lajme, gjithë kohës, vetëm vjedhje korupcion, ku do? Ata janë shpivës po të them, mos i dëgjo me ata të pëdes, jo mu ati. Se tashi, kota edhe ti tashi, shpivin ata, e ka thene edhe Rama, ku ti akuzon dike pa pasur fakte, ose e ke berë vetë, ose o ta beje po t'ishe në vendin e ti. Po Rama këtë shprejnë e ka vjedhur nga Hegeli, nuk është e ka vjedhur. Lejme këto, nuk quhet vjedhje, kjo quhet citim, sa, quhet citim, se jeni mësua ju e keni bek të fjallin vjedhje, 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 si buk me djathë. Na vodhën këte, na vodhën në ndej. Po vetëm po na vjedhin, po me më pëllajmë me inceneratorit, e ke para po nuk e ke parë, se qëfar pëndodhë? Qa ka, s'ka ndonjë gjatë keqe me inceneratorit, shumë i po ben, për të minë në tonë janë ndërtuar. Po si janë ndërtuar për të minë në tonë? Po, për të minë në tonë janë ndërtuar. Po ne asë nuk po i shojmë të ndërtuar a këta inceneratorit. Mi me të të bej pjëti onë të ashy, a ju baba jo, të sa fëmi ka me? Dy. Dy, po si ka bej, të dy për njës apo një për një? Po një nga një, normal. E po pita të e pëshen zitoni ju. Punë të mja bëna vash-avash. Po me asë nuk po i shojnë, po përveç kësajt, e ke parë në Gjermani që vetëm filtrat e inceneratorit kushtojnë 28 milion euro. Po mi me 28 milion euro, në Gjermani ka korupcion, nuk ka këtu, se atje 6 milion do t'i vjedhin, se 22 kushtojnë edhe atje. Po qëfar të tregon mua kjo? Po shihem më këtë lajnë... Po nuk korupcion ka në Zvicë, po të them, e kanë që korupcion, është njëzore ta shikjo, si kemi qaj bëjmë në korupcionit. Jemi mësu akshu, qatë bëjmë në tash, jam të vajtimu. Po këtë lajmin e ke parë që kanë hedhur firmën e një zonje që nuk jeton me. E, pra të t'inceneratove. Po. Po vërtet a zonja nuk jeton me. Po shpithi nuk deskuru sa. Po qarë thua, po firma, ma. Gjot, tu ka dalë shpithi asaj zonjës, e i ka thënë, ka vajtut një, e ka gjetu aty, i ka thënë, ma i cik të firmën e imin tim ti, ka thënë. Bam, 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 be ka shumë, ka probleme, jo ka vdiu ka zonja. Lejni këto të ashtë i betë. Po jo më jo se ke fakte, këto nuk i më honë asë kush, shimë është që po ledzoj këto. Në Shqipëri, një incinerator kushton 22 milion euro. Po e morë veç, lejni të ashtë i këte. Shqipëria është vend i vizioneve, sa po të themesh. Po qa vend i vizioneve, morë, qa thua? Dhe gjo këtu të ashtë, bëtë gjo mua të ashtë. Se këtu për shemë, se jo thonë Po të punosh, ti do besh milioner, nga mbjedhës ka nacës, direkt milioner do besh, me vizion, vendi mucive Shqipëria. Lëre, lëre, se ti nuk po më kupton, më mirë vazhdo të lëta. Ti ki zua? Po vazhdo. Po ti këte zua e të zhe, musu me me dhe thashe thejme, eh? Daj të shikojnë dhe njëhte, shumë mire ke. Ta e shfaj atë mikrofonin. Kaq po të zhejmë. Falimderit, falimderit të gjithve, ja ku erdi fundi dhe mbrëmjes të sotme, ishte ndërë për mua që të kisha në kratë Devis Gjeraun, Devis shumë falimderit, dhe të mendosh që lajmi mirë është që sezoni sapo ka filluar, dhe na presin surprizat të tjera. Falimderit mua, Sara. Falimderit shumë. Ishte një super eksperiencë për mua, shpresoj të kemi justifikuar besimin e gjithë stafit, dhe sidomos të publikut. Unë për vete u knasha shumë, gjithashtu dhe publiku dhe stafi, falenderoj shumë dhe shumë suksese në projektet e tua, në gjyrat e tua të arshme. Me zi po presë dhe falenderit. Dhe mos harroj që nuk është nata e fundit që takojme, besoj do takojme sërish të kosherja. Unë jam i sigur që kam marrë klasën e kam kaluar të ovinu. Falenderit të gjithme miqë, takojme të djelën tjetër në të njëtën orë në orë 20:35 në RTS. Falenderit, natë mirë, natë mirë, falenderit. Ishte një super eksperiencë, hera e parë që unë shkel skenën në një zhanër tjetër si moderimi, dhe shpesoj që ta kemi justifikuar këtë besim që mu dha. Nuk besoj sepse këtu ka një emrus përbashkët me këngën, si që ka dhe kënga tekstin e saj që unë duhet të mbaj mëndë,
Kështu që në këtë pikë nuk ishte fare problem për të mbajtur mend. As mund t'i ndaj dot, ishte një ekip dhe një ekip super. Prandaj Kosherja është super show sepse ka këtë ekip kaq dashamirës dhe kaq pozitiv. Po, ishte një vajzë që më la shumë mbresa, një vajzë shumë pozitive dhe e di që për shumë pak kohë do jetë një yll i skenës shqiptare. Unë e bëra propozimin, nuk e di si do ndihet Sara pak më vonë në këngë, po unë e bëra propozimin, kështu që propozimi është i hapur. Pse jo? Pse jo nëse do mbëj oferta, pse jo? Them drejtën, do ta marr pak më përpara se moderimi kur më mor në telefon dhe ma bën si ofertë, aty ngela. Aty ngela shumë në pozicion të vështirë, por e mblodha veten dhe thash okay, Xherau, vazhdo sepse ti ke 30 ditë në skenë, kështu që skena është e mbrusi përbashkët dhe e kalova këtë vështirësi. Unë do thoja do ta martoja këngën me moderimin siç e martova sot. Dhe ishte një super martesë për mendimin tim. Me thumba thumbohesh shumë dhe ke dhimbje, me mjalt e mbëlsohesh. Kështu që edhe këtu ka vend për martesë, mjalt dhe thumba.